Ja te sotri. Live nga studiot e Syri Televizion. Cindy Marina dhe Florian Binaj prezantojnë Piranha Show. Mirëmbrëma Cindy. Mirëmbrëma Flor. Mirëmbrëma, je bërë nuk. Thank you. Jemi matching sot. Po, jemi matchy-matchy, unë ngjyrë uthull. Ti ngjyrë shumë e bukur. Faleminderit. Edhe gëzuar. Edhe gëzuar. Gëzuar dhe ju të dashur të rishikues. Në fakt e nisi me ty, Flor, që oran gëzuar në një fejsh, shumë për tyre që më duket i shpik vetë. Po, ca i shpikimi vetë? Kurse sot është vërtet fejsh. Po, po, sot është vërtet fejsh, shu që gëzuar të gjithë dhe pesmajnë, gëzuar. Nuk e dia i thuhet gëzuar, por mund të them respekt dhe për uje për dëshmarët e kombit. E, të shkretët, ta kishin ditur që do bëj kështu Shqipëria, asë kishin sakrifiku jetën farë, kishin njëtu dhe ta të shkretët. Po, sepse dëshmarët nuk janë subjekt Instagrami, nuk janë Instagramable. Po, për Instagram do bëndë punë për shumë dita dashnoreve, dita dëshpëruarve, dita dështakve. Jo, dita dëshmorëve. Ose dita e dasmorëve. Dasmorëve, dasmorëve. E diti si njëse cili është objekti më i postuar kote e fundin në Shqipëri? Qfarë? Fotja një kote, s'ka përçkua si e më. Nej, Luan. Ja. Nej, nuk e di. Jo, e, u dojgje. Ok. Është Lopata. Ah, no, në fakt. Flor, e dita është Lopata, se në vend të parë janë ata që postojnë drekin që i hanë. Po. Ka dhe nga ta që shënë restorantit e bëj fotot, tak edhe ikim prap nuk hajnë asë gjënë ato. Po Lopata është numër një, dhe di pse? Pse? Nga mbytën me këto pustime duke dajnë nënd burra që mbajnë nënd Lopata dhe kam bjellë një pem. Po me nënd Lopata kështë hapë gropë për të bo themenit e një shkollën, ose në një palatim. Po se zgelli këtë vit kanë ardhër me hapje gropash, është forcuar edhe leku. Po, po, është forcuar shumë leku. Pra ndaj po falimentojmë bankat Amerikësini. A tho? Po, është forcuar leku. Po, duhet mja tanë Amerikanëve. Thojnë gjithë Amerikanëve, bëjthinë Amerikanëve, hishtin lekët, së shforcu, hishtin dolarët, së shforcu leku. Hishtin, hishtin. Pra ndaj për shumë edhe Europa është në krizë. Po. Shforcu leku, lali, s'bëj. Pra ndaj ka dhe luft civilin në Sudan. Shforcu leku, lali, s'ma dhe farë. Po leku është forsuar se ka ranero. Po, ma di ka njërës, njofë njërës, që nuk përdorin më viagra, përdorin lekun. Ashtë shumë shforcuar. Po pëse u hapën depot e euros në zjedhe, ha? Që njofë njëri, nu? Po. Që ka rënë ashtë shumë euro, sa që njofë njëri e ka përdorin kështu, e ka bot topa, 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 500 dhe vërë si litër higjenike në banjë. Në fakt... I bi më lirë, i bi më lirë. Unë kam digjuar në fakt që njerëzit pushtrojnë edhe murët me ero, sepse është shumë më lirë, se sa me ishtru me letër murë. Me letër murë, është më lirë. A është fluksin madhë ka euro të ashtin, më thënë, sa që edhe dalëndyshet, po i bëjmë folet me euro, 150, 200, këshu. Edhe i gjenë shu në përqoshe palatës, në përcepa, në mërë. A ti në që bajon, Flore, në fakt, kur dalë në darë, që du me shku për më hangër në i gja, marë një qinqe nga kja folet. Folet e dalëndysheve, ha? Në dhe shkaj për darë. Qa bon, më janë bo folet e dalëndysheve si arka kursimi. Shkojnë aty, merë dalëndyshet, kemë asy dalëndyshet, të rubru lekët me Nuk ti se kupton, nuk i kupton këto gjëra të popullit thjesht. Nuk kemi vetëm fenomenin e luhatis e eros, kemi edhe premtimet në formë kërcenimesh. Po, sepse këtë vit kanë qenë një lojt tjetër premtimesh, kanë qenë premtime me kërcenime, që po nuk e votove kandidatin time, unë zotë të bëjtë, zotë betë, asë fush futboli, asë drita, asë uj, asë buk, asë... Ndërkohë që premtimet duhet të ishin për sigurinë e jetës, punës, shëndetit, arsimi, cilësia ushqimore ose edhe cilësia ajrit. Je mësu keq në Amerikë, gocë. Po këta janë minimale. Që jam me këto, nga hypi vetë janë qefë në? Që me ku jemi këtu në Zvicër, cilësia ajri. Dashke ajri pasër ti? Po nuk du ishte keqë, se ajri është pak i rënduar në Tiranë. Të shi, ndotja ajrit në Tiranë është kulturë, është pjesë e trashëgimisë tonë, është mënyrë jetese. Imaginohet pak, Tiranë më arë pasër, ha? S'po e imaginaj dopsh. Normale, normale, se imaginohet njëri, është pjesë i qytetit. A e ke parti që nga ndajti, kur i për ndajt, është aji, i organi i zi që mbulon gjithë Tiranë dhe rrimë gjithë ngrotë brënda. Sa mi, ka lezetme, 2 milion turist, Cindy, të betohem, 2 milion turist kanë arë në Tiranë vend për të parë atë i organi. A, pusho, pusho, pusho.
Prandaj ke hyp larti, që të na shohësh. Unë mendoj që kjo në fakt duhet rritur edhe nga UNESCO, bravo. Se mund ta shpallim dhe trashëgimi kulturor. Bravo. Bravo. Se si doli. David Copperfield për shemb, do bëjë magji të madhe. Ktu në Shqipëri. Do zhduki Tiranën. Wow. Po, do shkoj në Linz. Po. Do i thotë, "E shikoni gjithë Tiranën?" Po. Hajde ngjitemi 100 metra më lart. Tak, u zhduk Tiranën. Flor, këtë punën e ajri duhet ta marrim seriozisht, sepse janë shtuar shumë, po shumë alergjikët në Tiranë. Ja ku e ke një këtu. Më vjen turp me ndalë rrugëve se janë kështu. Hiku. Në qoftë se ka një mënyrë më përpara që thuaj me ndjesi, ndjehet si ndotur qyteti apo jo, sot ndotjen mund ta shohësh. Dhe një nga shembujt më të mirë është shohësh se si gjithë lavazhet janë plot, se të bëhet makina për 5 minuta të bëhet pis. Unë besoj se nga smogu. Tashi, të gjithë banorët e Tiranës janë ndjenjë të ndotjes alarmante në qytet, por askush nuk e di saktësisht se sa e lartë është kjo ndotje. Nuk e dim sepse nuk kemi një matës real të cilësisë së ajrit. Tashi, ka dhe nga ta që thonë nuk na duhet sepse është kjo aplikacioni që e shef aty e kështu. I them gjithë shqiptarëve, shkarkoni, është një IQ Air. Dhe e shef aty në kohë reale se si është cilësia e ajrit. Por, përveç kësaj, ne si Piranja, menduam të bëjmë diçka serioze. Sollëm një laborator serioz italian për të kryer matjet e cilësisë së ajrit. Dhe se çfarë doli nga ato matje, mbyllni hundën, po mbajni sy të hap. Ka shumë vite që niveli i ndotjes së ajrit është kthyer në një nga problematikat më serioze të Tiranës. Pavarësisht mungesës së matjeve dhe testimeve periodike, diskutimi për cilësinë e keqe të ajrit që thithin banorët e kryeqytetit është gjithmonë aktual. Nëse do të flitej për matje serioze të bëra publike, e fundit i përket vitit 2022, kur Instituti për Zhvillimin e Habitatit, Koplan, monitoroi 4 qytete, përfshirë edhe Tiranën. Ndotja rezultoi të ishte përtej normës e lejuar nga Bashkimi Evropian, me përqendrim rreth 2 herë mbi normën e dioksidit të karbonit. Faktor kryesor të ndotjes, sipas studimit, ishin mjetet motorike dhe sektori i ndërtimit. Po sot që flasim është përmirësuar gjendja, si është cilësia e ajrit që thithim çdo ditë në kryeqytet? Nisur nga këta tregues as pak normal të vitit kaluar, kontaktuam laboratorin e specializuar Neotes në Salerno të Italisë dhe i kërkuam bashkëpunim për të mundësuar matjen e nivelit të ndotjes në Tiranë. Për këtë, ekspertët italian erdhën dhe instaluan aparaturat e matjes në 20 pika të ndryshme të shpërndara në të gjithë Tiranën. Përkatësisht, në Unazën e Re, pas 15 katshit, tek ish stacioni Trelit, tek ura drejtorisë policisë, tek Bryli, pranë gardës, tek rruga Don Bosco, rruga Elbasanit, rruga Kavajës, kopshti botanik, tregu industrial 5 maj, Astir, 9 katshet, kombinat, katedrale katolike. Pra, praktikisht, në çdo cep të Tiranës. Dhe saktësisht, aty ku e ka caktuar vet Agjencia Kombëtare Mjedisit. Pajisjet radiello që u përdorën ishin të teknologjie shumë të lartë, me filtra të ndjeshëm dhe me saktësi të madhe. 20 të tilla u lanë në ambient të hapur për 8 ditë, nga data 28 mars 2023 deri në datën 5 prill 2023. Dhe rezultatet janë për të vënë alarmin. Il monitoraggio è stato effettuato mediante una tecnologia che è quella della brevettata radiello. Che è uno strumento preciso, ma soprattutto accurato, e certificato, secondo delle norme europee, del 2002, nei punti della città indicati dalla committenza e le successive fasi analitiche svolte presso il nostro laboratorio di analisi Neotest evidenziano criticità legate essenzialmente alla presenza di due parametri chimici, l'ossido di azoto ed il benzene. Pra. Nga raporti mësojmë se ka përqendrim në sasi të lartë të dy elementëve, dioksid azoti dhe benzen. A dini çfarë niveli është ky përqendrim? Tabelat e tregojnë qartë nivelin e lartë të ndotjes nga dy elementet në fjalë. Avete un valore medio su tutti i valori che abbiamo misurato pari a 21,3 microgrammi metro cubo di benzene, che è un valore sostanzialmente più elevato rispetto al valore, diciamo, limite in Italia, anche se su base annuale di 5 microgrammi metro cubo. Madje në disa zona, ndotja me benzen është e frikshme, gjë që e pohon edhe ekspert italian. Le criticità che abbiamo evidenziato prima sono oggettivamente più rilevanti in due zone particolari, soprattutto per quanto riguarda l'esposizione al benzene. Ruga Leghisi
rruga Kashemi. Në këto dy rrugë, ndotja nga 5 mg për metër kub kap shifrat e 101 dhe 84 mg për metër kub. Një diferencë jo vetëm shqetësuese, por e frikshme. Përveç ngarkesës së trafikut, çfarë shkaku tjetër mund të ketë? Nga Paria, magari zgjato ose për turistë që i vengono usate. Dovrebbero essere una qualità diversa, potrebbe essere anche non so, una riflessione che si potrebbe fare. Po çfarë nërkupton për shëndetin ton një nivel kaq i lartë ndotje në kryeqytet? Ci sono particolari tra parti della popolazione quali bambini oppure soggetti che sono già affetti da scienze respiratorie tipo gli asmatici che potrebbero vedere la loro situazione peggiorata per l'esposizione già a queste concentrazioni perché parliamo di concentrazioni elevate di benzene per cui per un diciamo un esposto in buona salute il problema potrebbe porsi tra qualche anno però per un esposto che già ha dei problemi di salute conclamati evidenti i problemi potrebbero essere evidenti già in tempi più brevi tempi più stretti. Por kjo është vetëm një pjesë e problemit, pasi sasia e lartë e benzenit që thithet nga mushkëritë e qytetarëve ka edhe pasoja të tjera tepër të rënda. Benzene prima e gli ossidi di azoto dopo sono sostanze tossiche che però nel caso specifico del benzene è una sostanza cancerogena classificata come cancerogena. Benzene è cancerogeno. L'IARC, che è l'Agenzia Internazionale per la Ricerca sul Cancro, ha classificato il benzene come antilente al gruppo 1, che sono le sostanze per le quali vi è sufficiente evidenza cancerogenicità. Gruppo 1 significa che è un cancerogeno. Normat tepër të larta të benzenit sjellin rrezikun për kancer sa herë që ne marrim frymë. Sipas doktor Saldovierit, parametrat e ndotjes krahasuar me qytetet më të mëdha në Itali janë alarmante, pikërisht për shkak të dy elementëve që cituam. Dell'ISPRA, che sono il nostro Istituto Superiore per la Protezione e la Ricerca Ambientale, riferisce per le diverse città metropolitane italiane, quali Milano, Roma per esempio, valori della qualità dell'aria che sono effettivamente confrontabili con quelli di Tirana. Se non per questi due parametri che sono l'ossido di azoto e il benzene che sono sostanzialmente più elevati nella vostra città. Ky raporti detajuar i laboratorit italian është vetëm faza e parë i bashkëpunimit për të ekzaminuar cilësinë e ajrit, por edhe për bërësve të tjerë jetësor në kryeqytet. Rezultati që sapo dëgjuat është këmban alarmi, së pari për shoqërinë dhe së dyti për autoritetet, që reklamojnë një Tiranë ndryshe nga ajo që kemi çdo ditë parasysh. Pas këtyre rezultateve, kam frikë dhe të marrë frymë tani. Mua më kujtohet ajo këngë nga Adrian Celentanos. Voglio andare a vivere in campagna. Më shumë. Fiks si Celentano je. Me këto rezultate që, me këto ajer që po thithim kancerogen, po ndoshta qeveria, institucionet, bashkia, të gjithë këto që merë, mos po e bëjnë për të mirën tonë, për të na rritë imunitetin, ndoshta, se mund. Mendoj që mund të ishte drejt, ndoshta, por këta rezultat, urej që mos t'i shohin kur turistet, sa ata kur vinë këtu edhe hecin rrugës pa makinë. Po, nuk i shohin turistet të gjërat. Turistet shohin vetëm gjërat e bukura. Po, gjërat e shëmtuara i shohin vetëm ne që banojmë këtu për ditë. Turistet larg qoftë, nuk duhet i shohin këto. Imagjino të shohin turistet se çfarë bën Rostovec, si se mdel dhe nëndër. Që na kujtove. Por në fakt, në rast se na shohim, duam t'ju propozojmë një tjetër pamje Rostovecit, që javët e fundit ka qenë një nga destinacionit ma të preferuara të piranjeve. Po, dhe kur Sindi thot pamje të Rostovecit, nuk ka fjallin për këto pamje me dronë ose këto rendera 3D që bëjmë vetëm në për letra. Jo, pamje konkrete, reale, të vërteta. Të vërtetë që kemi regjistruar me audio. Në adresën tonë ka ardhur një audio për gjim ku dëgjohet kryetaria e bashkisë Ruskovec, teksa shpalos strategjinë fitimtare të pushatës. Dhe është kapur mend duke thënë ato që të gjithë e dinë, po që nuk kishin dalë provat në pa. Tukesh. Mirë. Ruskovecim ne? Ruskovecim.
nuk e kam me të timen karikën. Unë trupin kam timen, me nderen kam timen. Vëndin në shëshëri e ti e cakton vetë vetës, në mënyrën të ndë cilës. Që do të thotë, nuk e pse e bën veten që të bësh target i njërësve që mëre me thëshë femë, që mëre me fjallë. Pse duhet ta bësh ti këtë gjë? Kjo zonjë që po bën moral për karrikën dhe për diçka tjetër në këtë regjistrim audio është kryetaria e bashkisë Roskovec, Majlinda Bufi, ndërsa personi i cili i drejtohet është sanitaria e shkollës 9-vjeçare të fshatit Cuk. Shkaku është sa banal, aq edhe i zakonshëm në një sistem ku çdo vend pune, sado modest, vlerësohet nga përkatësia politike dhe jo nga aftësia. Sa duhet të jesh ti pikërisht ditën që bëhet protesta në Fier, që vjen bërisht se e kam unë mik një të gjatë, kjo nuk do të thotë që unë ditën e protestës vetëm atë. Sa i do bëj protestën për veten e ti? Unë nuk kisha protestë. Kush të beson ti? Unë të them më falë për këtë atë ditë, në qofë se unë ashtu e kështë e problem, ti me dhëndonë. Unë mund të bështë të gjë një ditë tjetër? Në regjistrim dallohet qartë presioni ndaj pastrueses së shkretit, e cila ka guxuar të marrë pjesë në një miting të zhvilluar nga opozita në Roskovec. Dhe kjo sipas kryetares së bashkisë është mosmirënjohje ndaj saj. Mos i bëj të zhë. Të them, falë. Ti e gruaj pije, por nuk je fëmijë. Po unë jam 40 vjeç e tani për këto gjëra. Unë ka punuar shumë që kam rritur këtë se nuk punova vetëm të shkon. E kam bëjtur me gjakun e bot. Ka kesh me jetë atë edhe tjetër. Në qoftë bëhet, unë të shkoj aty po, në qoftë se zbehet, unë të vetë gjej një punë tjetër. Mamën pishë. Jam Kishin dëgjuar nga të gjitha, por asnjëherë se kishin menduar se një kryetare bashkie me mbi 30.000 banor do të merrej me një sanitare shkolla që faj të vetëm ka bërë, që ka shkuar në një miting elektoral të opozitës. Le ta njohim pak këtë 46 vjeçare që e ka acaruar aq shumë kryetaren, sa që ta therras në zyrë për ta këshilluar. Dhe foto. Ishe tek Berisha? Edhe më thanë që ke qenë të rritja ti, thashë një, ke qenë se ke foto. Unë baj me rrugë të të bëshkirmite, jo, në s'ka shansë, unë kanë që lura si sa ditë. Kryetarja, që ata? Si që hyrash? Jo vetëm mua, për shumë su se u ka ta. Në lëvizën nga vendi punës më sotën këtu. Në hoj që vetëm pse ti kishe shkuar në protesta e Berishës? Se rridhe me këtë. Duhet më lagruem nga kjo. Me thashe kryetarës, më qenë e shërë që trim me këtë do ti? Nuk është Barcelet, as në një humor spektakli fundjavës. Është realitet i shoqërisë shqiptare, i njëjti me atë që kemi lënë pas, 3 dekada të shkuara. Ndryshimi është se dikur të fusni në burg, sot të lëmë pa buk. Nëse Berisha nisë do bënd një miting, do vije? Të Berisha, vajtë. Nga Afrika, kuptohet, por për mitingun e Ramës, gjërat janë ndryshe. Për 10 rama do të vendos të gatojmë gatim. Me çfarë përgatitet të bëni? Unë lëvim njerëz, detyruar. Ne na punoj. Kom fshin. Nusën e tajs, nusën e hall, xha xhaj, tezën, i kak nga i kak. Të tjena lushi nga Tirana. Dhe sa presion ke ti? Mos më pyet se kam qenë bardhi em ledhje dhe nëse më herë ajo ikëm ne. Ta thënë që nëse nuk e merr vota? Jam tipu këta. Punoj se që jam të piketuar. Ti je piketuar. Kontrolli ndaj punonjësve të administratës arrin në nivele edhe më banale nga sa treguam deri tani. Ma dje në kufit e së pa imaginueshmes. Ma dhe napë. Mos u shëqeroni, mos pilni kafe, mos qëndroni në shkollë pra në dhuratës. Dhurata e cila përmendet edhe në audio në regjistruar. Unë nuk po them që ti të mos e kishë shoqë dhuratës. Sa gjëra, edhe mund të eliminoj. Është një mësuese në shkollën e fshatit Cuk, njëkohësisht edhe pjesë e strukturave të Partisë Demokratike në Roskovec. Dhe për udhëheqjen, Dhurata është person non grata. Shpeshherë bëhen presione mbledhjet që bëhen organizojnë shtim pedagogjik kemi detyruar të ripostojmë postime që jetë ministri i arsimit, kush i pavarësisht që ka bërë dhe pushata politike, jemi detyruar dhe ne të ndajmë në rrjetet sociale, do të merrni pjesë patjetër, edhe familjarët tuaj janë të detyruar të marrin pjesë në fushatat. Jemi detyruar të përgjigjemi çfarëdo lloj pike, çfarëdo lloj kërkese që mund të ketë në detyrim pronto. Në të kundër, largimi nga mendi punës, e presiona të tjera të vazhdueshme kolegët dhe kolegjet e mia, thonë dhurata nuk duhet të shoqërohemi me ty sepse kështu ndodh, kemi urdhë nga lart. Pastaj përmenden emrat e kryetares dhe zëvendësit e saj, që mos shoqëroni me dhurata marka, mos i bëni like Facebook, mos ëroni për lindjen e gjithçka tjetër. A nuk ka kryetaria bashkisë punë më të rëndësishme për të bërë për komunitetin? Tani është për fushatë shfutur me seriozitet më të madh, po dele në familje, po i urone për Bajram që s'ka ndodhur kurrë. Kryetaren e gjen në çdo kohë, në rrugë, në shtëpi, trokec. Na me çelin e fushatës ju keni mundësi të pini dhe kafe pa u vënë re apo u kritikuar nga kryetaria e bashkisë në fshehtësi, në ilegalitet. Po ruhen, fshihen. Tani bën dhuratës like. Unë tërkoj. Po pse pse më hoqën marrni? Si pas zonjave, Roskoveci është në prag diktature. Ndo është as zonja kryetare bashkisë, bëndi shka që gjërat të ndryshojnë. Për më tepër që jemi në fushat zjedhore, dhe tonet zbutan. Si është kryetare? Tani për fushat është shpër shumë Ja ta provojmë.
Bëhet fjalë për një regjistrim audio në zyrën tuaj. Ku ju keni bërë presion ndaj një sanitare për ta larguar nga puna pasi ka marrë pjesë në protestën e zhvilluar nga PD-ja? S'është vërtet. E njëni? S'është vërtet fare. A e njëfë një personi? Duke se është pastruse në shkollën e Sukut Mirë dhe i kam bërë unë presion në zyrë? Po. S'është vërtet. Nuk e keni thënë? Nuk është vërtet. Që pse keni marrë pjesë në bashkinë në falë në protest? Fare dhe të lutem ma jep mua atë se unë do ta denoncoj. Nuk e keni kërkuar llogari pse ka shkuar në protest? Asnjëherë, nuk është vërtet. Ti keni thënë që duhet të zgjidhni shoqërinë që ju rrini pasi jeni në një vend pune edhe s'ka me të djathtë edhe me të majtë? Nuk është vërtet. Mm-hmm. Unë do ta denoncoj atë. Kryetaria është aq e sigurt që nuk ekziston një regjistrim, pasi nuk e mendon kurrë që dikush të guxojë të dalë kundër. Prandaj edhe duke tepër e qetë sa që përmendët edhe denoncimin. Nuk e keni transferuar në shkollë tjetër? Asnjëherë. E kam transferuar për shkak të ankesave që ka patur, po ju s'ka lënë të pushatur. Nuk ka bërë punën siç duhet. Keni transferuar. Çto më thën këtu? Këto janë lëvizje brenda vendit punës për të përmirësuar punën. Pasi ka shkuar në protestën e zhvilluar nga PD-ja. Nuk është e vërtetë kjo gjë. Pra, kryetaria e bashkisë merret me transferimin e një sanitare e shkolla për të përmirësuar cilësinë e punës. Deri këtu kemi arritur. Nuk e kam vepsime karrige. Unë trupin kam tim, menderen kam tim. Çfarë duhet ta bësh ti këtë gjë? Po thani, çfarë duhet të jesh ti pikërisht ditën që bëhet protesta? Ti vjen pikërisht atë ditë që ka parë. Nuk jeni ju kë? Nuk e njeni zërin tuaj? Unë herë parë që u takoj dhe të zi që është zëri juaj. Ju keni thënë, zyra është e shtetit, menderja është a imja. Po, mirë është mos e thonin këtë gjë për njerëzilla. Po ju për njerëzilla këtë se a keni thënë asa, edhe pse jeni ndjeni që ka një djalë të smur. Unë ju pyeta, a e keni thënë këtë dhe ju më thatë, ju ma më huat. Jo, nuk e kam thënë. Në momentin që unë të regoj këtë regjistri, ju thoni mos e jepni. Sepse nuk është njerëzore. Nuk është njerëzore. Nëse ju e panoni që është gabim, edhe unë e mbyll kaq. Dhe ajo të lihte e qetë, të vazhdoj punën atje. Pas sigurisë më parshme, kryetaria Bufi tashmë është në një situatë në të cilën askush nuk do donte të ishte dhe kërkon paksa njerëzillë nga ana jon. Ndërsa pak çase më vonë, tani atë gjën e kam thënë. Dhe i kërkoj ndjes. Me njerëzore po të them. Do ta them dhe njerëzore, thuaj edhe në kamerë, kërkoj ndjes edhe mbyll aty. Jo, të lutem. Ai kupton, sepse ajo ka për të dalë. Po nuk më bën mirë tani. Pse do dalit tani? Po do dalë ajo sepse ne kemi denoncimin nga personi. Po mirë. Dhe pasi ka kërkuar falje, por më pas kupton që përgjimi do të transmetohet, nisë edhe një herë të ndërtoj alibin e saj të mbrojtjes. Të largohesh nga orari zyrtar. Dhe ti ikësh në fushatë, në kohën orar zyrtar. Unë dishe nuk ka qenë orar zyrtar. Po më vjen keq tani më. Më fal, po pse në fushat lejohet që ti? Po ndryshon fushata tani. Në fushat, shiko. Në fushat ndodh për të gjithë. Nuk duhet të ndodh, sepse ose popull do vit marrë shërbimin. Ja, dakord, jam shumë dakord, as në fushat nuk duhet. Atëherë mos themi që në fushat. Por, me që në fushat ndodh për të gjitha palët e shkelin të gjitha palët. Pra asnjë nuk ka tolerancë. Shumë dakord, jam, nuk duhet ndodh. Po unë kam brenderë se e kam marrë në punë. Atëherë ajo pse do ta bëni këtë gjë pikërisht tani? Në fushat dilet? Me fushat edhe nuk dilet në takime. Këtë e vendos kryetaria, sepse i ka bërë ndera saj, e ka marrë në punë. Sanitaria gjatë orarit punës nuk duhet bëjt të shkojnë miting me Berishën. Okej. Okay. Kaq. Në tek Rama duhet të shkoj? Asë Ramas duhet të shkoj. Ka që një oftimi para njave, gjithë të vjen Rama. Kur ka qenë njoftimi? Po të thashë, unë nuk flas pa fakta. Nuk e dini ju kur vjen Rama dhe kush duhet të shkoj? Jo, nuk e di çfarë njoftimi është bërë. Nuk thashë nuk. Nuk ju keni thënë ju që duhet të shkoni? Po nuk e di pra tani sa vjen tani. Kryetaria nuk e di nëse i ka thënë vartësve të shkojnë apo jo në mitingun e Ramës. Rëndësi ka që në mitingjet e Berishës nuk duhet të shkelin. Dhe kur menduam se i diskutuam të gjitha, ajo ka edhe një kërkesë. Ja, do tani do të bësh të gjë për mua. Unë i ndjek rastet. Edhe gjetët këtë rastin tim. Si ishte emrin tim? Lediona, Lediona e kam, a e do dhe mbimër. Mas me ishtë nga puna. Mua më ndimon në qofë se nuk e jem. Unë e di që ju ndimoj, sepse jeni dhe në pushat edhe ju prishet puna shumë. Mua më ndimon në qofë se nuk e jem. Me këtë duhet flasë. Jo. Aty drejt për drejt. Kompromis me të vërtetën unë nuk bëj. Mos po bëj kompromis, po të them njerëzisht. Jo, nuk është njerëzisht. Po të ishe njerëzisht, nuk kishte ndodhur fare kjo. Po mos e jep. Mos e jep tani, unë po të flas njerëzore atë. Duhet të kuptoni që kompromiset nuk janë pjesë e këtij formati që përfaqësojmë. Por përpara se të largohemi, kemi edhe një porosi për kryetaren e bashkisë Roskovecit. Po të them diçka në sy. Nëse vazhdon merresh me atë rast, unë do ta ndjek deri në fund. Do ta japësh? Ndaj të lutem, atë nga puna nuk do ta lëvizosh. Do ta japësh? Do ta japësh? I shërben atë vendit punës, po do ta jap. Do ta japësh? Po, do ta jap. Po mirë jep. Dhe ne e dham. Kjo javë që iku dhe kjo javë që po vjen janë javët e merkatos së madhe.
Por ndryshe nga skuadrat e futbolit, ku skuadra paguan shumë të mëdha dhe marramëndëse për të blerë lojtarët më të mirë, partitë tona këtu paguajnë shumë të mëdha dhe marramëndëse për të blerë lojtarët më të dobët, më të marrëmit, ata që janë gatshëm të bëjnë çdo lloj gjëje që thot partia. Dhe që i vetmi gol që din të bëjnë është t'ia fusin golin popullit, siç e kanë futur këto 33 vjet. Kemi javën e modës Milano, kemi javën e çmimeve Oscar, java e artit diku ose kudo në botë. Dhe kemi javët e shitblerjes e votave. Me qindra patronazhist, aktivist, servilator, sekser, drejtore, punonjës administrate, ka dalë në pazar të madh për të mbledhur karta identiteti dhe për të bler vota. Por, sa do që ka rënë euro dhe shpërcuar leku, ju që do e shisni votën, nuk do merë një më shumë se 50.000 lek të vjetra. Ose sa 33 bidona ujë. Ose sa 19.4 kg domate. Ose sa 17.2 kg qep. Një 4 vjeçar elektoral ka rreth 1460 ditë. Ti i shet këto për 50.000 lek, që i bie 340 lek të vjetra në ditë ose 34 lek të reja. Me 340 lek ti nuk blen dot një çumçakiz, në asnjë lloj dyqani. Nuk blen dot as edhe një bilet urbani. Por me 340 lek në ditë, ai të merr ty me qira jetën. Të shëm shtëpin, të heq dritat, por nuk i pagove një muaj të futet edhe në burg, s'të kërkon as, s'të krijon as një mundësi për rinin, dhe të rinë të marrin rrugë të botës, të rritë taksat, të bën dhe të pret pemët sepse do bën një ndërtimi bukur të klagja jote, të rritë ujnë, të heq nga puna nëse nuk poston budalliqet e eprorve të tu, dhe nëse të duken pak kaq, mos haro se dikuj tjetër që nuk i ka marrë ato lek, dhe nuk i ka shitur botën, mund t'i bëjnë edhe më shumë se aq. Të bën çfarë ti do qefi, të gënjej në dark në emisionet politike, të shkel me këmbë, të bullizoj, të tallen me ty, hapur fare, në sy të gjithëve, dhe të thotë edhe çepe gojem, se unë kam fituar zgjedhjen. Dhe nëse një ditë do smuresh keq, me atë 340 lekë që do shkushtuar në spital. Nëse një ditë do të shomil shpinë, me atë 340 lekë që do shkushtuar blesh shpinë e re. Dhe nëse një ditë do të heqin ty ose gruan nga puna, me atë 340 lekë që do shtyni një muaj ose disa muaj. Dhe mbas 4 vitesh që i ke investuar mirë këtë 50.000 lekë në vjetër, ai ose ata do vinë prapë të të puthin dorën, të të vëllë të lava e të kërcesh bashkë me ata në atë 340 lekë të vjetra për 4 vitet e ardhshme, ose diçka në atë 350 e meriton. Se këto 4 vite atyre që u ashtite votën, u shtrashu qafa dhe zerë në llogarinë bankare, ndërsa ty o banori thjesht, i këti vëlli të janë shtuar finjat, borxhet, rrudhat, por t'janë paksuar ama dhëmbët. Dhe vazhdon i njëjti stil prej 33 vitesh. Her majtas, her djathtas, her majtas dhe djathtas bashkë. Ata që justifikojnë shitjen e votës me teorinë se ky popull është i varfër, ju gënjen, sepse të varfër ju kanë lënë pikërisht këta, të cilët keni votuar gjithë këto vite. Ata që justifikojnë shitjen e votës duke thënë se ky popull nuk ka zgjedhje, prapë gënjen. Ka mundësi për të zgjedhur. Ose mund të votosh kundër, por jo ta shesësh. Dhe aq më tepër mos e çoni votën dëm duke pritur që ata që nuk ju bën njerëz ose nuk e bën këtë vend siç duhet për 33 vjet do bëj kësaj radhe. Votoni një herë dhe trit, mos të lidh plakën dhe këta. Vota nisi të shitej aty ku kishte varfëri dhe sot ky vend është kthyer në skllavëri. Vota shitet më shtrejt aty ku ka shpresë dhe lirë fare aty ku ka ignorancë. Shitja votës e vret demokracinë. Dhe në një pseudo-demokraci me komunizëm digital si tek ne, ka vetëm një ditë ku populli ka pushtetin në dorë. Një herë në 2 vjet, tek kutia e votimit. Dhe ti që po e shet të ardhmën e këtij vendit, tënde, të fëmijëve tu, të niprëve tu, të mbesave tua, për 340 lekë të vjetra në ditë, shite 50 milion. Sa që shesin VIP-at që dalin nëpër ekrane. Ose, nëse nuk ta blen njëri kaq shtrenjt, dhe nëse nuk e do as veten, as familjen, as tarmen tënde, mendo për pjesën tjetër të kombit, që nuk ta ka për borç këtë gjë. Në Piranha Show kemi krijuar brandin e historive disfunksionale të dashurisë. Po, se kemi pasur bullizim, urrejtje,
tentativa për helmim, për ndjekje, kërcënime. Shën Valentin, pa mjetë mbrojtëse, por me mishgici. E të tjera, të tjera. Flor. Sonte, ora të... Jemi të Tiranja. Fal, Hika. It's okay. Por në historinë e sotme, që është e denjë për serial Koran Netflixi. Altë. Aja që bjen në sy, është diferenca madhe në mosh mes të dy protagonisëve. Plot 36 vjet. Ose sa 9 mandate. Ah, bravo, shumë përkthimi bukur kjo. Po, ashtu na punon tash konvertitori. Është një moshë relativisht e vogël për tranzicionin shqiptar që nuk po arrin dot atë demokracinë. Kështu, jo në kush e di se çfarë. Po. Kësaj i shtohen sa komplikacione të tjera, por nuk dua t'ju baj shumë spoilers. Por si thuhet në shqip spoilers? Spoilers ka dy kuptime. Mm-hmm. E para zhveshur. Okej. Okay. Zhveshtore që zhvishesh. Mm-hmm. E dyta është mos ma trego fundin se do ta shoh vetëm. Mos ma trego. Ma tregohet tash. Okej. E shohim. Prej kohësh, qendrat e masazheve në Tiranë janë kthyer në pikë takime të mirë fillta ku kryhet prostitucion në sezonet e mëparshme. Ne kemi trajtuar këtë paligjshmëri që vazhdon të funksionojë sot e kësaj dite pa ndërprerje as pak nga autoritetet. Por sonte, ne do të ndalim tek një anë tjetër medaljes, atë të shkatërrimit të jetës dhe personalitetit të individit nga frekuentimi i këtyre ambienteve. Unë jam familjar, e kam një bashkëshortë në shtëpi. Po, pranoj që kam kryer tradhti, do dua një prostitutë ta dashurosh. Pas frekuentimit intensiv të një qendre masazhi, Titi, hidraulik në profesion, e çon eksperiencën e tij në një tjetër nivel. Ai ra në dashuri me vajzën 22 vjeçare që ofronte shërbime speciale. Vajza për masazh dhe vajza u ofrua për të bërë masazh gjatë kësaj kohe u zhvesh nga mesi e sipër, kundrejt një pagese për 10.000 lekësh të vjetra. Në momentin që e takove për herë të parë, si nisi biseda me të? Vetëm pyetje nga e nga si e me që merë, që punë bën, shkëmbyem dhe numrat telefonit. Sa ka qenë gjatja që ju keni pasur këtë lloj marrëdhënie? 6 muaj. Pasi fillimisht frekuentoheshin në mënyrë intensive, në një marrëdhënie ku klienti merrte shërbime dhe në fund paguante, me pas 58 vjeçari krijoi një raport të konsoliduar me terren. Ashtu si në Barsaleta me hidraulik, kjo njoje e kishte një piknisje. Më morën telefon një natë, kam nevojë për të riparimet e shtëpia, thënë pas orës 9:30 që le punën, do vish ta shikosh. Vajta e pash, ndrova ca priza, ndonjë të më rrëtë 2-3 orë duke bërë muhabet, hy pa bicikletë si ikën në shtëpi. Të nesme vajta bleva grupin, kam bërë disa punime. Dhe pasi hidraulikut kreu më së miri detyrën e tij, vajza preferoi që ta shpërblende me një seancë gratis. Më pas më thet, jam këtu, në qendër masazhit, merr prezervativ kur të vish. Vajta, nuk do paguash gjatë, vetëm hyrjen, 35.000 lekë vjetra. Krye marrëdhënie, ika. Sipas Titit, marrëdhënia tyre vazhdoi në varësi të interesave financiare të vajzës. Më merr më thot, paguaj një çik kontratën e telefonit babait, se i ka mbaruar. Më dha numrin, ja pagova. Vajta në dark, më kërkon 70.000 lekë borx, ja dash lekët. I kam dhënë lekë sa që vinte 10.000, 20.000. Kto sa jam jep lekë rrugë kur vinte në Durrës, unë paguaj rrugën sa erdha ose në Tiranë. Dhe pas kësaj marrëdhënie të vrrushme mes një çifti me plot 36 vite diferencë, natyrshëm që do të lindin problemet e para. Nuk është puna as te lekët borx, më tepër puna është tek mashtrimet që më bënd të kjo femër. Takojemi në një kafe të komuna Parisit, u revoltua, kështë bërë lafë me të dashurin e saj. Hypën në taksi, si ikën shpi. Kur arrin shpi, më thonë një foto, si kur kështë prerë damarët. Marë direkt 112, edhe orientova paka shumë për shpinë ku ndodheke. Shkon ambulanca dhe policia. Vajza nuk po hapte derën. Më merr policia 3-4 herë në telefon. Duhet paraqitesh tu. Ose thash kam foton, kem kaçu. I shtyr nga merako dhe refuzimet e vajzës, burri vendos të kërkojë ndihmën e babait të saj. Por aty, më sa një të vërtet shokuese. E marr në telefon i them këtu problemi. Tash më kaçuar një foto. Mos u mërzit, më kaçu edhe mua ta para 6 muajsh të foto. Është foto interneti. Tash më ka probleme tash me policinë. Dhe këtu do të ishte fillimi një kalvari për hidraulikun ton, pasi hakmarrja vajzës sa po kishte nisur. Mes natë, 3-4 mëngjesit ngrihet, shkon komisariatin 2 për të bërë denoncim. Pas bisedës që kisha bërë me babain, që i pata treguar dhe që punon në qendër masazhe, shkon atje, ata e përcjellin parë ke tegu. I ban denoncimin apo gjoj atje. Të nesëm më shkruan deri nga 11, thash jam në punë, shkruaj më vonë. Mirë, më thonë, thebi numrin, humbi gjurmët.
Më pas më merë o përgjoja në postën e parkës, paraqitem. Më thot ka një denoncim nga qytetarja Eva, sikur ke vajtur në orën 2 natës i ke rënë zilet bicikletës. Më ka parë? Jo. Me që argument? Nuk e di, ka bërë kallëzim. Ngjani që diçëm këtë denoncim, por pavarësisht kësaj, 58 vjeçari ka variantin e tij të historisë. Dhe ata e mbyllën probleme pasaj me policinë, që s'më fritën më. Nuk u mor asnjë mas ndaj jush. Jo. E tërhoqi kallëzimin. E tërhoqi Eva. Erdhi e tërhoqi. Ja kërkua të tërhiqte? Jo. E pyeti oficeri, pse po e tërheq? Po digi tha, ja shteti tha, zot kem probleme me ligjin. Sërish pasi bëri denoncimin e parë Eva ndaj jush, ju i shkruat në adresë Facebook. Apo jo? Po. Çfarë shkrua? Çfarë u tha? Asnjë gjë. Si është ti tash vetëm të rit denoncimin dhe më pas ndanu me telefon, e mori prapë në telefon. Për ta shkuar dikën te hoteli, nuk besoj si thua alo si e, edhe kaç mos i ka ndodhur denoncimi. Aty është bërë një farë shpjegimi. E bëra nga inati tha që i lajmërove babain tha për punën që ushtroi. Pastaj shkum te shtëpia, mori telefonat i fshiu, u zhvesh kur marrdhënia në shtëpi. 6 muaj kishim me njëri tjetrin. Kemi kryer marrdhënie në hotel, në qendër masazhi, tek shtëpia e saj në Durrës, tek Aze Italia me qira shtëpi ditore. Personi i fjalë është një person i cili merret me prostitucion? Po. Eva merret me ushtrim prostitucioni në qendër masazhesh. A e keni bërë ndonjëherë shantazh? Jo. E keni përndjekur ndonjëherë? Jo. Po pse ishit kaq i fiksuar ta gjenit ku është? Të merrni kaq shumë informacion me të? Pse nuk e la të kalonte? Kam qenë fare i fiksuar, nuk më interesonte fare puna që bënte, nuk më interesonte. Por këtu, diçka nuk na lidhet as mirë, pasi ai ka një saktësi të habishme për lëvizjet ditore të vajzës, duke u interesuar kudo që ajo shkelte. E në fund të muajt, mars kjo e la punën, me datë 1 aprill iku në Kosovë, ku ndoj 10-12 ditë. Në muaj korrik, kur ka iku në Spanjë. Ka bajtur për 2 javë në Spanjë, ku ka shtruar përsëri profesionin e saj si prostitut. Gjatë periudhës që ishte në Spanjë, a komunikoni me njëri tjetrin? Po, ka çuar edhe disa video nga Spanja. Video erotike? Video erotike. Si prostitut në përqendër masazhi në Tiranë. Pasi bëri eksperiencat e saj në Spanjë, vajza rikthehet në profesionin e vjetër. Informacionet detajuara që ai jep të bëjnë të mendosh se përballë kemi një manjak përndjekës, i cili e ka humbur arsyen në momentin që është refuzuar nga vajza. Ndoshta këtë kishte kuptuar edhe policia, e cila pas denoncimit të vajzës ndërhyri për të dhënë fund kësaj situate. Me datë 28 gusht, Eva vjen në Tiranë, marrim shtëpi me qira. Dhe ka zë Italia, unë gjitha lartë. Erdi dhe në gjatë kohës që unë isha në tualet, pështë e gjurë qëtësin e derës. Njofton policin, cikur unë për e përdhënoja. E hapi derë, dollëm në përshkall, erdhen policët. Më prangosën, më shëqëruan komisaratin 6. Dryshën nga sa shpresonte, burri nuk jo shpang do të burgut pas akuzave nga ishe dashër ati. Me vendim gjukate më dha 20 muaj burg, për ndjekje. Ta ko qëndruat në burg? 9 muaj, pa 2 ditë. Pas i titi kërën 9 muaj burg, vajza e ka akuzuar sërisht duke kërkuar urdhër mbrojtje ndaj tij, një gjyq që ka friksuar sërisht 58 vjeçarin. Eva ka bërë ankim për urdhër mbrojtje. Në këtë rrugë që ata s'po mlerën dhe sot rahat, po më përndjekin. A ke një thirrje për gjyq, a ke një kallëzim ndaj tij? S'kam, vetëm që më kërcënojnë. Ai flet me bindje të plot, që nuk ka bërë asgjë të keqe, pavarësisht se ka krijuar raportin tim me një vajzë, e cila edhe pse 36 vite më e vogël, sërish është mallore për të vlerësuar zgjedhjet që bën, por dyshimet tona janë që diçka na fshi. Për më tepër, që kemi kuptuar se i vazhdon të ndjek lëvizjet e saj. Prandaj për ta kuptuar më mirë këtë histori, udhëtojmë drejt fshatit ku jeton familja vajzës, atje ku fillimisht takoi motrën e saj. Dhe aty befasohemi. Kam 9 muaj që s'kam asnjë kontakt me të. Nuk i kemi pas shumë të mirë, sidomos këto 2 vitet e fundit. Ajo vazhdonte me gënjeshtra, punonte nëpër këto qendrat e masazheve dhe më përfshinte mua në problemet e saj. Pra ju e pranoni faktin që motra juaj ka punuar në qendra masazhe praktikisht si prostitut? Po, po. Duke gënjur, dhe duke thënë që jam dhe policë. Kam dhe prova, jo ka punuar në disa qendra. Përveç masazhe ka shitur edhe trupin e saj? Po, po, janë masazhe veç përndarje lëndësh narkotike, zakonisht që jo japën klientëve. Krahas denoncimit që i bën motrës, kjo grua nuk kërson as të tjerë pjesëtar të familjes. Duke hedhur madje akuza shumë të forta. Klientët e vet më ndërgonin foto dhe video që bënte ajo. Disa video i kishte bërë në shtëpinë time para një viti, një viti e gjys. Unë kam pa ambientet e shtëpisë time kur ajo bënte video nudo, ajo dërgonte klientave. Klientat e saj më dërgonin pastaj mua. Unë ja kam dërguar mamit e babit, dhe ata fare. Japin ne lekë.
Ju thoni që Eva punon edhe me aprovimin e babait dhe nënës vet? Te babait po. Babai e di se çfarë rrugtimi ka vajza? E di shumë mirë. Ke tentuar ndonjëherë të flisim me babain të thoni që ta largoni nga kjo? Kam tentuar disa herë. Mum ka thënë diçka vjet kur më mori, që më mirë të ishe prostitut, se do e kishe fituar 100 euro për gjysë ore se sa kështu që jete. Ai po më kartonte disa herë që më thoshte s'do kesh as varr, vetëm pa dëgjuar se çfarë thot. Ka një gjuhë urrejtje ndaj meje. Kjo grua pretendon se ka gjithë familjen kundër, vetëm se nuk ka pranuar të shes trupin e saj. Njëkohësisht, ajo mbron hapërisht të dashurin e motrës, duke këmbgulur se kjo fundit e ka përdorur. Në vërtetësinë e historisë, unë baj anën e Petritit. Do më thënë baj anën e së drejtës, sepse Petriti ka të drejtë, po kanë pasur një histori. Dhe më pas, qëfar ka ndodhur me styrin? Eva e ka zhvatur, pastaj e ka lënë, ka denoncuar në polici, sikur më ka përdhunuar, më ka dhunuar. E ka qenë në burg, ka shkuar 20 ditë në Kosovë, nga fillimi i korrikut. E ka shoqëruar djalin me makinë, ndoshta deri te aeroporti. Do të thonë, babai ka qenë në dini të çdo lëvizje të Evës. Çdo lëvizje. Edhe e ka shtyrë vajzën drejt prostitucionit për të marrë para. Ai nuk punon, ka 10 vite që s'punon. Unë besoj se kjo e ka bërë vetëm që të përfitoje. Para të prostitucionit të Evës i merrte babai. Me shumë mundësi po. Urrëtia e saj ndaj veprimeve të babait, të cilën nuk e përmend asnjëherë si të tillë, është e dukshme. Ajo vazhdon me tej, me akuza ndaj tij. Do të çoj në Itali, do të çoj me skaf, do të çoj me kët, do të çoj me atë. Do të zhduk, nuk do kesh as varr, unë nuk e kuptosha pse këtë gjuhë. Babai juaj ndaj jush? Po. Kemi kuptuar që personi i parë të cilin duhet të takojmë është babai i dy motrave, i cili nuk heziton as pak të na presë në shtëpi. Hajde. Ju jeni zotë Ardian, ëh? Po. Faleminderit që më pritën. O, ti ke kamerën. Jo, po. Parë në njëherë një hidrovarë që zhvendoset me rrota? Me rrota jo tamam, por ama që të bëjë një zhvendosje, një ndërtese publike, shtetërore, për interes të privatit, po. Dhe kjo që ka ndodhur në Durrës, sepse bashkia Durrës ka zhvendosur, ka bërë një magji, dhe më thënë, duke zhvendosur gjithë të objektin. Hmm. Do të ashorë si magji? Po. Kam gjendorë? Okay, no. Shqipil. Tërmeti shkatorimtar i 26 nëntorit të vitit 2019, krahas jetëve të humbura, shkaktoi dëme të shumta materiale. Vetëm në qytetin e Durrësit u dëmtuan më shumë se 700 banesa. Mes objekteve të klasifikuara si të dëmtuara nga lëkundjet e tokës, ishte edhe hidrovori i Porto Romanos. Dhe pikërisht, për këtë objekt dhe mënyrën me të cilën u operuat për rikonstruksionin e tij, në redaksin ton erdhi një denoncim, ku thuaj se për këtë objekt mungonte akti i konstatimit dhe ekspertiza e thelluar. Pra, pasi ndodh një fatkeqësi natyrore, në rastin ton tërmet, duhet të jetë Instituti i Ndërtimit, si institucion përgjegjës, i cili duhet të vlerësoj dëmet e shkaktuara. Gjë që duket se në rastin e hidrovorit nuk ka ndodhur. Sidoqoftë, lidhur me pretendimin e denoncuesit, ne i dërguam një shkresë për informacion Bashkisë Durrës, Ministrisë të Infrastrukturës dhe Institutit të Ndërtimit, në të cilën i kërkojmë një kopje të akt konstatimit dhe të ekspertizës së thelluar të ndërtesës së hidrovorit të Porto Romanos. Pak ditë më vonë, të tre institucionet na kthejnë të njëjtën përgjigje, në të cilën nuk ka asnjë sqarim se ku nis akti i konstatimit dhe ku mbaron ekspertiza e thelluar. Thënë shkurt, as mish, as peshk. Pavarësisht përgjigjeve as pak sqaruese, ne vazhduam kërkimet tona dhe konstatuam se Bashkia Durrës në 20 maj të vitit 2021 shpalli tenderin me objekt hartimi i studim projektit për rehabilitimin e infrastrukturës së rrjetit të kullimit në zonën e Porto Romanos, kënet dhe sistemimi i rrjetit të ujrave të shiut në zonën urbane të qytetit të Durrësit në kuadër të procesit të rindërtimit me fond limit 87 milion lek. Si rrjedhoi, në 22 qershor të pokët i viti, Bashkia Durrës lidhi kontratën me firmën fituese Invictus Angerba Tower me vlerë kontrate
82 milion lek pa TVSH me afat një vjeçar të përfundimit të punimeve. Ndërkohë, me datë 12 korrik 2021, Këshilli Bashkiak i Durrësit vendos postimin e hidrovorit nga vendi ku ndodhej prej më shumë se 8 dekadash në një vend tjetër. Se ndodhin edhe këto gjëra në këtë vend. Zhvendoset një ndërtesë bashkë me motopompat dhe tubat e shkarkimit. Por për çfarë arsye ta kanë bërë? Këtë e di Këshilli Bashkiak i Durrësit. Ndërkohë, në relacionin e këtij vendimi bën përshtypje fakti që zhvendosja e hidrovorit është bërë me propozimin e kompanisë Invictus, që është fituesja e tenderit 82 milionësh. Në të njëjtin relacion, thuhet gjithashtu se pika e shkarkimit të ujërave është në skajin verior të portit të ri dhe është në një zonë të detit me thellësi relativisht të madhe, e cila ka një vetpastrim më të madh të ujërave të detit. Në të kundërt, në relacionin teknik që ndodhet në dokumentat e prokurimit, thuhet se zona e parashikuar është një zonë mbyllur dhe nuk ka qarkullim të ujërave. Pra, konstatime diametralisht të kundërta për të njëjtin objekt. Shkurt e qartë, qëllimi i kësaj manovre duket se ka qenë spostimi i hidrovorit. Edhe njëherë, arsyet mund të na i thonë zotërinte Këshillit Bashkiak të Durrësit. Por shkelit nuk është se mbaruan, sepse duke qenë se hidrovori është një objekt që prokurohet me fondet e rindërtimit, leja e ndërtimit duhet të ishte zbardhur sipas vendimit të Këshillit të Ministrave datë 24/12/2019 dhe jo me një leje infrastrukturore nga bashkia, e cila nuk ka si bazë ligjore aktet e fatkeqësisë natyrore. Gjithashtu, në zbatim të nenit 13 të VKMOS 408, fraksion 2015, për miratimin e rregullore së zhvillimit të territorit, kemi nenin 13.5 për strukturat që prokurohen me fonde publike. Lejen e merr organi që realizon prokurimin përpara se të japë në sipërmarrje ndërtimin e strukturës. Objekti është dhënë me sipërmarrje më datë 19/2022, ndërkohë që leja e infrastrukturës është lëshuar më 10/2022. Pra, pasi është dhënë objekti me sipërmarrje në kundërshtim me legjislacionin në fuqi. Thënë qartë, leja duhet të jepej para se të bëhej prokurimi. Ndërsa, në këtë rast, është dhënë një muaj pas prokurimit me një pafundësi parregullsisht në shkelje të plotë të ligjit, me një prapavi korruptive që nxjerr zbuluar institucionet e përfshira në këtë aferë. Tani jemi të pjesë ku ju na komentoni në rrjetet sociale dhe ne lexojmë mesazhet tuaja. Ne u lexojmë falas. Ju betohem falas. Ju lutem, kur na shkruani, mos harroni ta kritikoni, sepse kritika do i lexojmë të parat. Mesazhi i parë, hapemi. Vjen nga Vlora Vlora. Të gjitha të vërteta, e thash gabim? Jo, mirë. Okej, të gjitha të vërteta me zë figurë. Ju lum piranjat. Më fal se nuk po shoh shumë mirë nga syzet. Faleminderit, faleminderit. Një duartëpritje për gjithë stafin e piranjave, gjithë piranjat tona në terren, në postproduksion, brenda dhe jashtë. E vërtet. Por Flor, si ba që ka shqiptar që nuk u jap fare figurën? Ëh. Ne transitojmë, por ata nuk kanë si të shohin. Një figurën, po ka ata që si kap zërin, ose ka dhe nga ata që s'kap as figurë dhe as zërin. Mesazhi i dytë nga Lani. Për kish Laçit jeni të papam respekte. Faleminderit. Për kryeministrit bulevardit nuk e para zgjë akoma. Respekt. Mesazhi i tretë vjen nga Mani Kolçi. 1.2 milion në Shqipëri, një vila. Po. Tash shumë të creeper ata çmimet. Si kripo? Po, 1.2 milion, Flor. Po, është forcur leku misin dhe për të dizit mija jote. Ka një kosto që ty nuk të arrok radakja. Smerë në fare me kosto, ty bravo të qëtë që ka rrit leku në ke qukë shumë. Pastaj, ku gjendë i kaqë tje? Është falë fare. Po, në fakt, unë po që ditem, sepse kaqë blen një shpinë në Beverly Hills. Ku në Amerike? Po. Mirë. Mollë e farë, ja e bleve ti, a e ke sa ukun për balë? Jo, nuk e ke, por ke Kim Kardashian, ke gjithë vipat e botës i ke ati. Po të lutëm sini, ti prego, ato i kemi në Instagram, që dumë, të lutëm shumë, të lutëm. E vërtajt, e vërtajt. Ku ka sot, qejt, nëjse, mesajë i kadrë, nga Luisa, thot,
sa lumtur jam që kam 18 vjet larg këtij vendi pa çavure. Ti Luiza u bëfshi 100 vjeçe me motor, por po ti ishe edhe ti këtu me ne, mund të bërim edhe ndonjë ndryshim. Mund. Të dalim ku dali motra. Fol online, po ju kaloj sekretarën, flisni bashkë. Jemi të mesazhi i 5, që vjen nga Gjergji Hila, e ka për avokatin mashtrues, edhe thot, nuk i hoqi kat avokatet e nveri, janë shtrëmbullari i çdo pisliku, pa drejtësie që bajnë me trupat gjykus dhe prokuroret. Unë në fakt, Flor, nuk po e kuptoj sepse çdo javë na vinë mesazhet rregullisht për enverin edhe rikthimin e tij. Po mirë, kaq shumë ka rënë mirë euro. Kaq shumë ka rënë edhe Shqipëria sa që ëndra jonë është që të hishim si kone gjaxhi ose të vinte gjaxhi e të zgjidhte punën. Hey, Alek, kështu si qemi, ju lutem shumë, Alek, kështu si qemi. Mesazhi tjetër është nga Feriz, dhe e ka për trafikantët Lypsa. Shtet Palaço. Shtet Palaço e ka shkruar. Po në fakt e ke çik gabim Feriz sepse Palaçot duhet bëjnë për qesh, ata të bëjnë për çamën zemra vllaj. Kaç kishim, ë? Kaç kishim. Ah. Flor, ti në fakt disa episode më parë ki thanë si me batut që kur shkojmë në shtëpi, këpuc i kemi me zift. O, gjisim. Por, unë, një nga këta ditë, vërtet përfundova me këpuc me zift në shtëpi. Udro. Tashi, është jeta që imiton artin. Në një kohë kur të gjitha rrugët e Tiranës vëllojnë, gëllojnë me zift elektoral, vetëm tek parku liçenit dhe oficial, vetëm aty ke këpucët e sigurta, nuk prishet. Asfalti elektoral ishte kryefjala e muajit të fundit. Po jo vetëm kryefjala. Ishte edhe kryeprodukti, ja kaloi qepës, vajtullirit, patates, bukës. Mendoje se do shtroje dhe kanabisin, kanabesin. Kanabesin, yeah, cannabis, yeah. Po, aji, kanabesi është krye. Të lutem. E si më me të lejtë. Krye. Po, të fundi po të lutem, nuk do lutem. Mirë, marova. Krye produkti. Po mos ishte kanabisi, sa gjëra nuk do kishim ne. Ku do kishte vila 1.2 milion euro? Jemi të rezi. Po problemi është se fabrika që prodhon asfaltin, ka disa parregullësira jo pak të vogla. Dhe kur themi parregullësira të vogla, e kuptoni vetë besoj. Parregullësira të zeza, si vetë zifti që prodhon. E shtrojmë? E shtrojmë. E shtrojmë. Në këto ditë kur jemi në pikun e fushatës elektorale për zgjedhjet lokale, Tirana është kthyer në një kantier të vërtetë ndërtimi, ku do mbyllen punët me urgjencë në mënyrë që 14 maj, dita ku do të shkundim votën, të na gjejë sa më të pastër e të rregullt. Mesmorisë së punëve që po kryhen bie në sy asfalti që shtrohet pa hesap në çdo rrugë e rrugicë së kryeqytetit. Nuk besojmë se ka njëri në Tiranë që nuk i ka parë këto kamione dhe mjete për shtrimin e asfaltit, që nuk ndalen për të mbyllur me sukses detyrën e ngarkuar. Dhe këtu nuk ka asnjë gjë të keqe. Fushat apo jo, rëndësi ka që rruga e secilit prej nesh të bëhet sa më e aksesueshme, cilësor apo jo asfalti. Me qëra fjalet tek asfalti, nga vjen gjithë kjo sasi që po furnizon gjithë Tiranën? Për këtë, ne kemi dokumentuar për javë të rap punën në teren të punëtorëve dhe makinerive me logon Bashkia Tiranë. Duke arritur deri tek fabrika që prodhon asfaltin për rrugët e Tiranës, e cila ndodhet në Krap, ngjitur me tunelin, prej më shumë se një muaj kamion ngarkohen në këtë fabrikë dhe më pas shpërndahen në të gjithë akset e kryeqytetit. Do ta shtroni deri në fund? Po. Bashkitë një? Po. Kjo është asfaltën? Kjo është asfalt, kurse kjo është prajnë. Kjo është i... A do vënoni ju shumë? Në. Po vetë fabrika, pronë e kujtë është. Shkojmë ta shohim. Lizë kamerë. Si ka luat? Jam Erjula Nasi nga misioni Piranjat. Kjo fabrika është private, është e bashkisë. Si ka emrin? Ku jemi këtu për shkak? Këtu jemi në Krap. Në Krap e di. Kjo fabrika prodhon asfalt? Po. Është subjekt privat, është... Jo, është shtetit. Për sa vite është zhvillon aktivitet? 2 vjet. Dhe unë jam këtu për t'i pyetur nëse ka një lejë ndërtimi, çfarë dokumentacioni posedon ky? Mund të na vinë në dispozicion? Po, s'mundemi. Kush është e prori juaj? E prori
Podius e gamë. Si quhet? Ka një tabel këtu, çfarë drejtorie ju përfaqëson? Zotëri, kemi një përgjigje? Si quhet? Vendi ku ju punoni, drejtoria? Emri Madje Struga. Punonjësi mundohet të fitoj kohë dhe më pas mundohet të na tregoj disa dokumente që ka në celularin e ti, por që nuk na thot asgjë për pyetjen tonë, nëse kjo fabrik ka leje ndërtimi. Pra, ky punonjës deklaron që ka një leje ndërtimi, por këtë nuk na e tregon asgjë kundi. E vetmja gjë që dispononte në celularin e ti ishte kartela e pasurisë dhe vendimi i Këshillit Bashkiak për kalimin e kësaj fabrike në përdorim nga detoria e punëtorëve të Bashkisë Tiranë. Asgjë më tepër. Një ditë më vonë shkojmë në detori numër 2 të punëtorëve të qytetit, pranë Bashkisë Tiranë, për të pyetur në lidhje me lejen e ndërtimit. Punonjësja për mediat na sqaron që duhet të dërgojmë një kërkesë me shkrim për informacion. Më pas, telefonojmë drejtorin e kësaj detorie, zotin Herjon Rapaj, duke kërkuar që të na vijë në dispozicion kjo leje. Alo. Herjon, përshëndetje, si kalove? Mirë, faleminderit. Unë fakt sapo u largova nga institucioni që drejtoni. Unë jam Eriola, gazetare. Dhe erdha për fabrikën e asfaltit. Kam nevojë vetëm për një informacion. Ka apo s'ka leje fabrika asfaltit? Ku ne kemi qëndjen? Patjetër që ka, patjetër. Të lutem, brenda mundësive, a mund të na vini në dispozicion? Unë tani do mundam të ta gjej, sa do jam sigurisht në dokumentat e arkivës, do të bashkia, se s'është dokumentacion që ngjelet në drejtori. Duke qenë se unë jam me leje për këtë moment dhe kam çik të vështirë, më kupton? Nga informacioni që ne kemi marrë dhe nga kërkimet që unë kam bërë, më rezulton që nuk ka leje. Është në gjykatë, e ka vendim gjykate të fituar nga Bashkia e Tiranës. Që e pronë është e Bashkisë Tiranë. Unë e kam parë vendimin e Këshillit Bashkiak që ma ka tërguar dje përgjirës i fabrikës, e kam vendimin e Këshillit Bashkiak që kjo i kalon e administrim detorisë punëtorëve. Leje ndërtimi si çka një objekt që mund të ndërtosh ti, unë kush do tjetër në Republikën e Shqipërisë për ta ndërtuar fizikisht? Duhet të jetë edhe kjo se në vendimin e gjykatës ka qenë paraqitur gjithë dokumentacioni për kaos. Okej. Okay. Më pak punë dhe flasim pra. Okej. Okay. Nga komunikimet verbale nuk arritëm të kemi në dispozicion këtë leje ndërtimi. Prandaj provuam të verifikojmë statusin e parcelës në të cilën është ndërtuar fabrika asfaltit. Dhe nga të dhënat rezulton se lloji i pasurisë në fjalë është regjistruar si pyll. Madje, nëse shkojmë më tej, referuar planit të përgjithshëm vendor të Bashkisë Tiranë, nuk ka asnjë parashikim për ndërtimin e një fabrike në këtë trual. Edhe sipas sistemit online, rezulton se gjithë kjo hapësirë toke është buqësi, natyrë. Situata duket vërtet e mjergullt, por ajo që mund të thuhet është se fabrika e asfaltit vazhdon të prodhojë çdo natë përgjatë gjithë këtij muaji punë intensive në rrugët e Tiranës. Javën e kaluar, trajtuam historinë e nënës nga Librazhdi, e cila pretendonte se të birin ja kishte rrëmbyer ish-bashorti. Këtë milet ju po e luni mensh. Sot, pjesën e dytë, Piranja Jor Lediona ka shkuar dhe sjell historinë nga këndvështrimi i vet 13 vjeçarit. Dhe zbulojmë ca gjëra që janë ndryshe nga çfarë menduam në fillim. E ndjekim. Djali është në kujdestarinë time, sipas vendimit të gjykatës. Në dhjetor të 2021-shit, ai e mori përpushime e dimrit me lejen time dhe nuk e ktheu më. Gjatë kësaj periudhe ai ka bërë regjistrimin në shkollën e Librazhdit dhe e ka regjistruar në një shkollë tjetër pa dijenin time, pra duke thyer vendimin e gjykatës. Kjo quhet pengmarrje. Thirrja e dëshpëruar e kësaj gruaje për të rimarrë djalin e saj 13 vjeçar u bë publike një javë më parë në Piranjat. Pas një divorci as pak miqësor, rrugët e saj me ish-bashkëshortin u ndan. A i qëndroi në Tiranë, dërsa ajo u kthye në Librazhd pranë familjes, duke marrë me vete edhe djalin e mitur që kishte nga kjo martesë dështuar. Por shumë shpejt, i vogli nisi të shfaqte probleme komunikimi me nanën. Kur unë i them, hajde rri me mamin, ai thotë jo, dua të rri me babin, sepse këtu është jetë luksi, më pëlqen jeta e luksit, më pëlqen të jetoj në Tiranë. Si mund të mendosh që një fëmijë 13 vjeç nuk mund të manipulohet? Është i manipulueshëm dhe lehtësish madje. Por sjellja e fëmijës ndaj saj ishte e keqja më e vogël, pasi problemet do të thelloheshin dhe do të përfshinin edhe të tjerë persona. Erdhi mësuesja kujdestare dhe më thotë: "Lexoje këtë letrë, një letër bakalli, ku thoshte që fëmia është shkëputur nga shkolla dhe po vazhdon në shkollën në Tiranë." Ma drejtoi mua dhe unë ta firmosja. Nuk i firmosa letrën që më solli dhe vazhdova procedurat në polici.
Por edhe në polici, përgjigja që ajo donte dhe kthimi i djalit në shtëpi nuk ndodh. Drejtuesit e komisariatit të Librazhit e përcjellin duke e lënë zgjidhjen në dorë të prokurorisë dhe gjykatës. Un kam bërë një kallëzim këtu. Po pse nuk erdhi fëmia? Kallëzimi penal, oficeri policisë gjyqësor ka thënë se prokurori. Po. Po fëmia? Fëmia quhet i rrëmbyer. Fëmia quhet i rrëmbyer. Pse s'merdi fëmia? Po tani nuk është dorë timur. Të kujt është? Dorë të prokurorisë. Po un nuk jam në zbatim vendimeve. Shko tek ai zotria që merret me zbatimin e vendimeve. Për më tepër shkonin prokurorisë në gjykatë. Por nga ana jon është trajtuar me seriozitet. Për të kuptuar më mirë se kush ka të drejtë në këtë situatë kaq delikate ku në mes është një fëmijë, kërkuam opinionin e një avokati, i cili e konsideron si abuzim ndaj zonjës. Policia e Librazhit duhet kishte marrë masa drastike të menjëhershme, mos të hezitonte në rastin që një person ka bërë denoncimin. Ky rast duket edhe më tepër për një abuzim dhe mos reflektimi i shpejtë edhe institucioneve. Personi pas 2 vjetësh duhet shpallur automatikisht në kërki. Është vetë institucioni i rendit që duhet ta kryejë këtë veprim tash. Pra, avokati është i qartë se kemi të bëjmë me një palishmëri, një lloj si vezonja që vijonte revoltuar të kërkonte të drejtën e saj. Normalisht ai ka bërë një pengmarrje, kjo ashtu quhet. Pastaj vazhdonte prokuroria punën e vet. Të presim ne vendimin e prokurorisë dhe të mbahet fëmia, ha? Gjatë kësaj periudhe çfarë mund të bëj ky zhburrim? Po ta diun çfarë bëhet me fëmin tim, larg syve të mi. Fëmijën e dua këtu të më shpëtoj fëmia. Fëmia është 13 vjeçësh, ende i mitur. Në këto kushte, mendojmë se gjëja më e mirë është të takohemi vetë me ish bashkëshortin e zonjës dhe për këtë u kthyem në Tiranë, me dyshimin që mund të kishin përballë një baba manipulator, i cili pasi ka arritur në formas pak të lishme të marrë të voglin në shtëpinë e tij, tani po përpiqet ta mbajë atë me forcë. Dhe ai paraqitet në takim bashkë me të voglin. Por ne përballemi me një realitet disi ndryshe nga çfarë na ishte treguar. Fëmia nuk ka vajtur në shkollë rreth gati 2 javë. Nuk vinte edhe mësuese kujdestare, ka qenë gjithkohës më të drejtë në sa funksionimi. Fëmia nuk vjen në shkollë, çfarë do bësh me djalin, çfarë do ashtu. Fisha me çunin, çuni më gënjente, më thoshte, nuk shkoj, jam smur. Deri sa vajti piku që vajti gati 20-30 minuta. E kam marrë për pushimet e ligjitorisë. Po. Prap në Librazhit datën 3 janar. Kjo që thot baba i fëmijës është diçka krejt e ndryshme nga versioni që na dha zonja. E ndërsa duam të kuptojmë më shumë se cilin nga të dy i duhet besuar, ai vazhdon më tej. Nuk e di tani, e ka çuar kët mesazh, e ka çuar ajo. Më shkruan një mesaj që mami nuk është në shpik, është në gjyshe e dori pak të pishoku. Dhe me dhënë, kërë prap nuk vajti në shpik, flinë të të pishoku në gjithë. Problemi vetëm që kisha me ato e që nuk kishë fare komunikim. Pa. Nuk ka dashë në baj komunikim. Pasurë, sa e më sikëm e në qërën pjesë. Dhe pas një 3-4 ditësh, më thot kur do vishë marrës, prap. Dhe do rishë aty, si do të marrë, nuk rinë, tu do vishë marrës. Nga fjalet e babai, duket se i mitur ishte jashtë çdo kontrolli dhe nëna e pa interesuar për djalin e saj. Këtë e përforcon edhe kjo ndërhyrje të miturit, e cila na shokon. Ku je tek shoku? Po pse zëdhën në shtëpi me fëmijë ta marr leje atë shtëpi? Ke marr leje apo jo? E kam vënë. Ke vënë mamin. Sa e thoja? Po s'lesha më problem. Lesha më mirë tre atë shoku. Sa bëhet tek shoku? Nuk shkonin në shkollë, në telefon të dinë, pinë më cigare, e dashash. Ke pirë dashash? Një më dhe pirë, anë pasë të qimë. Ku të gratua atje, dhe unë në prandaj e mojnë. Situatë që bënd të reflektoj këdo, pas të dëgjoj një pohim të tilë nga goja një të mituri. Dhe imaginoni se kur kjo i mitur të jetë fëmija juaj. I cili jeton në një ambient ku mungon komunikimi. 3 vjetë kanë qënë një kishinon kontaktet me tërë njerëzit. Ata vinin brënda, vegetonin, nuk dilin, nuk punonin. Kush? Të tresi familjarë. Ajo, i vlaj, edhe nëna. Në jam edhe. Nuk dilin nga shpia? Po pse çfarë sura? Po se ti çfarë kishin ata e dinon edhe problemet e tyre u transmetuan atë ky. Ky ishte problemi. Dhe sa më nejt var. Se nuk dihesh a mine? Doj kështu, kemi të kavama vetëm. Kush kujdese për të atje? Po daj as i cilaj. Keq, keq ditë. Shto. Mami nuk kujdese? Jo. As për detyrat që ndihmon të më. Sa thosë kur i flisja? Jo, më shëkrisa, ku dila me shoku për dhe vetë. Në këto kushte, baba i merë një vendim në duke ekstrem për të ndarë djalin nga nana qofte dhe në shkerje të ligjit. Sepse si pas ti, fëmija ishte vërtet një situatë kritika. Në 10 janar më ka marrë në datë në telefon një jam me temperaturë ishte në Covid. Ma dhurë e ka dhurë. Dhe më tha që jam të në banese tjetër. Jam parashitur të gaj shefi policistë që ka qënë djeni të rast të tim. Kam thonë unë po e marrë djali, së që vetëm i tretë, unë po e marrë, nuk mund të lëtë, që të kërë të gradën të ratë të timë. Kam vajtë rëdhe asaj përmërisës,
bashkia, që e kanë informuar. Ndërkohë po shekam dhe procedurat me institucionin e mbrojtjes së drejtave të fëmijëve këtu në Tiranë, ku po kanë ndihmë institucionet shtetërore të jetë në drejtim. Kani kjo ka shumë në dhjeni kur ti të shkuare ke marrë të mjë nga shkolla? Shkuare ka takuar vetë punojnë së sociali, ka vajtë mësuse kujdestare, psikologi e shkollës. E qëfar ka thënë, ka rënë dakord që të fishe të mjë nga shkolla? Jo, nuk ka rënë dakord, ti ka thënë që të janë notat e semestrit, fëmija rezikon të djekë vitin, ka qënë me 30 sa mëngjesa. Me 60? Dhe pasaj kanë thuar procedurat, që që do bësh, ose komunikon me fëmijën, të kish problem, që nuk komunikon asme këtë, asme mua, nuk jep të drejtim. Pas disa muajsh, kur mendon të se gjërat po shkonin mirë dhe fëmija po rikthehej në normalitet, një ditë vere në plazh, babai merr një telefonat nga komisariati i policisë së Librazhit, nga ku e lajmërojnë se ka një denoncim ndaj tij. Kjo po vjen, djali nuk të sjell. Ka vaje të kam prerë, çdo më dhan drejt. Ma tha një kokë në rrugë. Dhe po që ti çao për edhe pa dim, të marrë në kujdesar. Tanë ti je në gjyq për të marrë kujdesarin. Nuk ka, nuk është para të të marrë kujdesar. Se ajo është edhe e lezetshme, ajo deli edhe gënjen publikisht, që thot s'kam parë djalin në vit, më kam çuar unë 3 herë në dorën time. Nuk e shmang dot pjesën e takimit. Në takimin. Unë duhet të shmang mos prezencën time. Nuk na ka vendeni që ti je në proces gjyqësor për të marrë kujdesarin e djalit. Ashtu si kur të pjesë të tjera. Kjo ishte ana tjetër e një medalje, e cila nga do që ta sillësh ka vetëm një të dëmtuar. Këtë 30 vjeçar të rritur para kohë, që kërkon qetësi si çdo bashkëmoshatar. Do të jetosh me mamin? Jo, kam edhe LGBT. Çfarë të thotë kur flet me mamin? Do të kështu jam keq. Por erë më bësh të ki kujdes, a ke ftohtë? Po me babin si shkon? Mami. Je mirë këtu me babin? Po. Kujdeset babi? Pak dit pas kësaj bisede, me bindjen e plotë se e mira e këtij fëmije është të qëndrojë aty ku ndihet më i qetë dhe pra njerëzve që i japin më shumë ngrohtësi, udhëtojnë drejt Librazhit për të takuar edhe një herë nënën. Me qëllimin që ta bindim se sa rëndësi ka gjendja shpirtërore e të birit pas situatave që ka kaluar. Dhe ajo që na ngroh e na lehtëson është se i gjejmë krejt të ndryshuar nga sa e kishim lënë pas takimit tonë të parë. Po një ditë tash më mirë, po kam folur, kam dëgjuar punën të dhe me Një qetësuar. Jënë qetësuar, në gjahë. Djali si cilë. Mirë, mirë. Vish bashkëshorti ta hapë në gjyqë për të marrë kujdesarin e djali. Nuk jam në djeli, nuk ka ndërmënd ta vazhdoj gjyqin. Për mua e rëndësishme është të komunikojmë atë. Gjithë shka për të mirën e fëmijës. Dhe në gjerë shumë e dhe më mora. E dhe shumë e mirë, si është të mirë me djali. Asë në të mirë. Ndoshta kjo është zgjidhja më e mirë që kjo nën mund të bënte për djalin e saj. Duke ja lënë gjithçka kohës, në pritje se një ditë do të jenë bashkë si dikur. Këtë ke sporteli. Këtu po. Ose ke kjo llogaria këtu poshtë. Këtë javë sini përveç se shpërthyen sythet e luleve se erdhi pranvera, patëm edhe një shpërthim si kokoshka të VIP-ave që vendosen të ne japin mend se kë duhet votojmë për zgjedhje. Në fakt kjo ndodhi në Amerikë, Flor. Personazhe publik mështesin një kandidat sepse vërtet besojnë tek ai. Por ndryshimi që ndodh mes këtu dhe Amerikës është që brenda pak kohësh i njëti personazh publik mbështet 6 parti të ndryshme. Dhe një nga të shumtët që ka rënë në qendër të memeve të internetit këtë javë ka qenë futbollisti shumë simpatik Andi Lila, që tamam të lutem, mora atë do mua bete, ule atë ul. Shkrimën ndro kanalin, të shkrimë vazhdo të shifë të këtë që qëlloj pak si pa vendosur politikisht. Në fakt, unë e njofë personalisht Andin dhe është një futbolist dhe një person i jashtëzakonshëm. Absolutisht. Ne kemi pasur dhe Andin pjesë një kamerë të fshehtë që kemi bërë në Sipiranë. Dhe edhe tek ai rasti, edhe sot, ne do japim vetëm një këshill. Nuk ka rëndësi Andi se me kë parti shkon. Nuk ka rëndësi fare. Thjesht lexo kushtet e kontratës para se të firmosh. Rishikoni tani kamerën tonë me Andi Lilen.
Ky person në të djathtë të tavolinës është Andi Lila, ish futbollisti i njohur i kombëtares shqiptare, i Besës së Kavajës, i Aninës, i Tiranës dhe Parmës në kampionatin italian, me të cilin i shënoi dhe një gol Interit. Ha segnato Andi Lila. I njohur për shpirtin e garës, të shpalosur në çdo ndeshje të luajtur në skuadrën tonë përfaqësuese, Kavajasi do të bëhej mjaft i dashur për tifozët kuqezi. Edhe për forcën e karakterit të demonstruar në ndeshjen e famshme të dronit në mes të Beogradit. Ndërsa këta persona përball ti janë tre napoletan të mbetur pa para rrugëve të Tiranës, të cilët po kërkojnë të peshkojnë ndonjë person me shumë lek për të bërë goditjen e radhës. E kush më mirë se sa një ish futbollist i krimbur në para mund të bëjë viktima e tyre? Po çfarë kanë në mendjen e tyre djallëzore këta mjeshtra të mashtrimit, ë? Me sa kuptojmë, ata duan të xhirojnë një film. Apo më saktë, duan të bëjnë gjoja, një lloj si me projektin Argo, dhe pasi t'ja kenë arritur qëllimit, të zhduken një herë mirë nga Shqipëri. Por më përpara, këta profesionistë të vjedhjes kërkojnë ndihmën e këtij personi të quajtur Arben, i cili pretendon se është një vëlla i dytë për ish futbollistin. Po po, vëlla. Ky bashkëpunëtor në mashtrim do t'i kërkoj Lilës që të takoj treshen italiane, të cilët hiqen si kineast dhe prodhues filmash. Ata kanë një rol për ish futbollistin e njohur në filmin e ri, që në të vërtetë nuk do të xhirohet asnjëherë. Ka ardhur një regjisor, asistent regjisor italian. Tani. Edhe duke u interesuar, ku një nga ato çumat që unë s'di se kush, i ka dhënë për kthyesi si numrin e tij telefonit. Italian, ka në Shqipëri do rri ja, to po tani fitojnë një. Ka kanë bërë skenar, do të bëjnë një film me subjektin futbollist. Gjarët në Shqipëri dhe në Itali, italian, pra personazhi më publik në ish futbollistët, që ne njohim në Shqipëri, po njohim në Itali, pa i vi Andi Lila. Dhe pasi Lila, tepër i joshur nga kjo ide, e pranon propozimin e mikut të tij, ka ardhur momenti që të takohet me italianët. Një lloj si profesori në të famshmin La Casa de Papel, tre mashtruesit kanë detajuar çdo gjë për të bërë sa më të besueshëm tek viktima e tyre. Ata do të hiqen si asistent të një regjizori dhe producenti tepër të njohur italian, Pietro Balsecchi. Pse u do asistentët e regjizorit të famshëm e presin Lilën në një studio casting. Dhe ai, tashmë me ëndrrën për të bërë aktor, paraqitet në orën e caktuar. Ai già avuto delle collaborazioni, 23 anni. Scusa. Va bene. Tieni. Vabbè. Vieni. Ah, perfetto. Ciao Andy. Ciao. Bene, vieni. Io sono Roberto, piacere. Salve. Salve. Pa humbur as pak kohë, mashtruesit futen në temë për të vënë në jetë planin e tyre. Ata i prezantojnë ish futbollistit projektin për realizimin e filmit, në të cilin do të interpretojë dhe ai, Andi Lila. Il film che noi faremo è un film che collega l'Albania con l'Italia. Però questa volta andremo a cambiare un pochino il finale, perché spesso si pensa all'albanese cattivo e l'italiano buono. Invece questa volta il film infatti si chiama Fregato dal migliore amico, è l'italiano che frega l'albanese. Për ta bërë më të besueshëm mashtrimin, njëri nga të tre sqaron se regjizori i njohur është në një takim shumë të rëndësishëm. Purtroppo il maestro non può essere presente in quanto è con il sindaco Erion Veliei e quindi non può essere con noi. Io sono il suo vice, quindi faremo tutto quanto insieme. Kjo ishte një gënjeshtër e panevojshme, që nuk është se mund të konsolidoj raportin e Lilës me ta. Përkundrazi madje. Pavarësisht se me një plan konkret për të zhvatur ish futbollistin Andi Lila, një italian asnjëherë nuk mund të mos bëjë një pyetje të tillë. Il tuo piatto preferito qual è? Come? Il tuo piatto preferito, ti piace la cucina italiana? Sì, sì, spaghetti. Spaghetti come? Col sugo? Con tutto. Con tutto, bene, bene. E ndërko, me t'ju dhënë rasti, 36 vjeçari Kavajas nis të tregoj për çfarë tjetër, përveç skuadrës ku ka arritur majën e suksesit, Parma. Edhe italianëve, kjo i duhet treguar, sidomos interistëve. Kur filmosa e Parma, Selina, takova për ditë parë në Donë, edhe të ta parë italianëve, i thash,
nuk flas, por për një muaj do flas uj italisht. Dhe ai i ra brigitit dhe tha, "Fodes, hajde ta se punë nga fat Einstein." Pasi miqtë e rinj kanë thyer akullin, ka ardhur momenti të flitet për skenarin e filmit në të cilin Lila pritet të marr pjesë. Praticamente Andy, noi faremo un film dove tu sarai l'amico dell'albanese che chiaramente viene fregato, sarai un allenatore di calcio. Abbiamo già preparato un contratto per te, per tutti i dettagli poi potrai vederli tra pochissimo. Kjo po që na duaj. Ky është lajmi i vërtet. Dhe për të dukur më të besueshëm dhe profesionist në sytë e Lilës, mashtruesit italian kërkojnë që ai të bëjë një kinoprov. Ti chiederemo soltanto di fare qualche piccola prova insieme a noi in modo tale che possiamo sì, subito, perché ci piace spezzare magari una frase, una cosa. Ma giusto una frase, un approccio. Io sono il direttore della fotografia e quindi Por assistenti i regjisorit është shumë bindës. Ai flet për një mundësi që kalon një herë në jetë. E c'è sempre una prima volta, sai che cosa succede? Che quando capitano alcuni treni, passano, tu sei già un personaggio famoso, sei una persona molto importante, però ti posso dire, ci vuole un pizzico di fortuna, perché l'Italia cerca fenomeni. Dhe fenomeni nuk heziton më, por ngrihet plot energji, një lloj si në kërcimin e golit me kokë ndaj Interit. Come si dice in albanese, faleminderit, sì. Nga ana tjetër, në rolin e Handanovic, vendoset drejtori i fotografisë. In albanese meglio, eh? Se per te va bene in albanese, l'importante è... Anche in albanese va bene per me. Për të qenë më i sigurt se çfarë do të thotë, Lila preferon që të performojë në gjuhën e nënës. Po, po, ç'a them në albanese? Puoi farlo anche in inglese, come preferisci? Se vetëm këtë, my name is Bond, James Bond. My name is Bond, James Bond. Por ndoshta jo aq i bindur, drejtori i fotografisë kërkon diçka tjetër. Dhe Andy nuk ja prish. Facciamo qualcosa di più semplice. Non so se mi riesci a comprendere. Ok, facciamo qualcosa. Temi le giocatrici. Si presenti, nel senso, presentati alla telecamera. Sì. Guardando fisso la telecamera. In italiano o in albanese? Come preferisci. Ok, poi temi in italiano c'hai sa di. Ciao, io sono Andy Lila, un ex giocatore di Nazionale Albania. Io gioco a Parma, in Serie A, per 6 mesi. Ho fatto 2 gol contro l'Inter e anche contro di Sassuolo. Non saranno contenti gli interisti, quindi? Anche io sono interista. Ka ardhur momenti të flasim në detaje për kontratën e cila është e gatshme për yllin e futbollit shqiptar. Dhe do të duhet të lexohet me vëmendjen nga miku i Andit, jurist në profesion. Facciamo vedere il contratto ad Andy. Il mio avvocato. Questo è il mio fratello. Ah, è tuo fratello davvero? No, no. Qua di suatti sangue. Bella questa cosa. Po po, fratello. E gjete Andy. Do të vi momenti i fratellos. Prit edhe pak, prit. E ndërkohë, Roberto nis edhe një herë t'i tregoj Andit se çfarë rëndësie ka që të luaj në këtë film. Siamo sicuri che riusciremo a trovare un accordo insieme a te. Ci sono delle cifre importanti e speriamo che tu possa valutarle bene. Kjo është një surprizë për mua. Questa è sorpresa per una esperienza. Esatto. Andy propozon që ta marr me vete kontratën për ta firmosur të nesërmen. Por mashtruesit nuk kanë kohë. Ata duan sa më parë të zhvasin paratë Andy Lilës. Posso prendiamo questo anche domani? È molto importante avere una tua opinione adesso, un tuo feedback. Il nostro regista Valsecchi è un regista molto importante. Më në fund, ka ardhur momenti të flasim për pjesën më të rëndësishme të këtij takimi. Lekët. Por për këtë, duhet folur me një grup më të vogël personash. Possiamo parlare anche della cifra? Per questa cosa penso che dobbiamo discutere con un minor numero delle persone. Certo. Possiamo avvicinarci? Sì, sì, grazie. Italianët fërkojnë duart nga qefi. Peshku tashmë është në rrjet. Nel momento che si accetta il contratto sono subito 13.000 euro e 12.000 euro dopo le imprese per le prestazioni che lui effettuerà. Allora, cifra totale è 25, 30 e 10. E 10. Domani. Dhe 12 tjera në përfundim të filmimeve. Tashi, do të thonë sa filmime kam. Pra, ajo që thash për 2 javë në Tiranë, pra dhe mbaj në Itali. Juristi ka dhe një merak, sepse Andy ka një tjetër impenjim në Dancing Albania.
C'è un problema, perché Andy in questi giorni c'ha un altro impegno. Ok. Sidoqoft, Andy Lila, ish futbolisti luftarak i kombëtares shqiptare, nuk do të lejojë që të ikë ky shans i ardhmë. Prandaj, jep gatishmërinë e tij për projektin e ri kinematografik. Mi piace molto che giochi, mi piace molto questa esperienza, davvero? Esatto, è un'esperienza. Un duo provoje di mosso questo. Si professionistë vërtet, mashtruesit nisin të japin lehtësi për viktimën e tyre. Po ku duan të dalin? Çfarë plani kanë? Si do t'ja arrit? Duhet të presim ende? Il tempo che noi abbiamo per fare tutto sono 2 settimane, ma ti prenderemo massimo 4 ore. Quando facciamo riprese a Tirana, tu hai il tempo di fare le tue cose. 4 ore però dobbiamo fare il film. Questo è facile. Ok? Një yll i ri po vjen në kinematografin italiane. Por ka edhe diçka? Është mundur të që të rritet shifrën? A mund të rrisim pak shifrën? Jo, Andy, jo! Nëse e rrit shifrën, do pendohesh rënd, më beso! Më në fund, Andy Lila duket i thyer dhe është gati për të pranuar këtë projekt. Por mashtruesit nuk kanë kohë për të humbur. Ata e duan firmën sot. Tani, firma në kontratë do t'jetë qershia ambitort për ta. Dhe qëllimi do t'arrije. Se riusciamo a chiudere oggi, sarebbe... Esatto, noi dovremmo fare il possibile però per chiudere oggi, avvocato. E dobbiamo dare risposte anche noi. È stato già firmato anche dal maestro e vorremmo chiudere. Andy vazhdon i pavendosur dhe kërkon të di se për çfarë flet filmi. Mund të di për çfarë flet filmi, se do bëhet çfarë do bëhet. È tutto molto semplice. Anche il fatto che tu non parli benissimo italiano non è un problema, perché tu sei il fratello dell'attore principale albanese, ma sei una figura chiave in questa cosa, perché tu devi supportarlo nel momento che lui è molto arrabbiato perché è stato fregato da questo italiano. Quindi l'albanese che viene fregato da un italiano. Por ka vetë diçka që duhet diskutuar. Andy, si një person pozitiv, nuk mund të pranoj një rol negativ. Io sono positivo o negativo? Positivissimo, sì. Assolutamente. Kur mendojmë se kemi arritur në momentin e mbylljes së diskutimit, Lila ka edhe një tjetër detaj pas sqaruar. Se questo film bëhet super i shikuar, do kemi shifra tjetër? Assolutamente sì. Tu conosci la storia di Schwarzenegger? Il campione del mondo del bodybuilding. Ha fatto film, quindi è famoso in tutto il mondo anche come attore. È diventato il governatore della California. Tutto può succedere. Mai dire mai. Ky italian përfundimisht është shumë bindës. Nuk ke se çfarë shton. Por jo, Andy kërkon me elegancë të fitoj pak kohë. Ora është 4, ne kemi akademinë. Shkojmë deri aty, edhe rikthehemi. Por mjeshtrat nuk kanë ndërmend ta lëshojnë pren. Ata insistojnë për ta hedhur në rjet peshkun e radhës pa humbur më shumë kohë me detajet. Possiamo fare una cosa? Firmiamo questo, ci sentiamo dopo telefonicamente, ci raggiungete anche per quanto riguarda la firma in albanese, che sarà uguale, firmiamo anche quella e poi siamo d'accordo. Andy Lila po bon rezistencën e fundit, por përgjigja italianëve është sfiduese dhe nuk lë asnjë shteg për refuzim. Albania, c'è altri... Se ci sarai tu, non ci saranno altri. Pra të linjë është që të firmosin kontratën, se në momenti që firmosin kontratën në ty, do merë me punë tjera, dhe nuk kanë më pjesën e aktorëve që mund të provojnë për këtë rolë. Okay. Questo è Checco Zallone? Abbiamo fatto una collaborazione con lui, un professionista. È un professionista, sì. Sembra scemo, ma è una persona molto intelligente. Di cultura. Spesso të bëvë dhe unë si. Dhe pas këti momenti reflektimi artistik, Andy Lila, futbolisti që aspiron të bëhet aktor, më në fund e vendos të firmos kontratën me kompanin italiane të filmit. E ma Andy, një bonë e të. Që dice Andy? Sono diventato un attore. Më në fund, mjeshtrat e mashtrimit perfekt kanë arritur të marrin atë që deshën. Por, paftyrësia e tyre nuk ka limit. Ata duan që të shfrytëzojnë imazhin e idhullit të mira tifozëve kuqezi. Ditën e nesërme, banda e mashtruesve me kontratën e firmosur në dorë presin diktimin për t'i dhënë goditjen përfundimtare. Dhe Andy shfaqet aty, i përpikt si një gjerman. Ja, Sirana. Veli. Oh, Dio. Come? Bene. Come oggi? Bene, bene. Tutto bene? Sì. Tirana è meravigliosa. È bella, siamo stati a Piazza Skanderberg. Sì. E abbiamo incontrato... È vicino. Sì. Italianët nuk kanë më kohë për të humbur. Ata duan të mbyllin diskutimin e kontratës me yllin e kombëtares shqiptar. Allora, Andy,
Comunque, allora, noi vogliamo andare subito. Grazie. Diciamo, vogliamo partire presto. Abbiamo parlato anche oggi con il sindaco di Tirana che ci permetterà di fare delle riprese. Anche questo vieni per il film. No, però ci darà la possibilità di fare delle riprese in città. Sì. Sai come funziona? Questo è un bravo ragazzo. Sì, molto. Pritandi, zotrind ende nuk kanë përfunduar. Kanë edhe diçka që duhet ta dish. Siamo andati anche a controllare il nostro conto e abbiamo visto che ancora non ci sono arrivati i soldi. Quindi facci sapere anche tu. Nel mio conto? No, sul nostro conto. Sì? Non ho capito questo. Ishte pikërisht ky truku i këtyre faqezinve të ardhur nga provincat e Napolit. Në kontratën e shkruajtur italisht dhe të firmosur me naivitet nga Lila, kuptohet në mirëbesim ndaj shokut të tij jurist, thuaj eksaktësisht se ai, Andi Lila, duhej të depozitonte të nesërmen e firmosjes plot 12.000 euro në llogarinë e tyre. Një mashtrim në dukje i rëndomt, por që mendimin e mikut vëllat të Lilës funksionoi në mënyrë perfekte. Si që rëmë dhe akord dhe, po duhet që tek logaritë të tyre të kalonin 12.000 euro, ta nga ju. Se ku plova dhe? Nga ju duhet të kalonin 12.000 euro në logaritë të tyre. Unë do të paguaj 12.000 euro? Unë? Po. Se më rimasti kosi ieri. Unë do të paguaj, pa këto do të paguaj mu? Jo, ti duhet paguash të kata. Qa thua, ba? Kemi keshë për të të kërë? Ata më thonë që kemi ndenjë 2 orët për të bërë të diskutimin. Unë paguaj 12.000 euro? Po. E njemi keshë këtu, këto ba se do paguni këto mua. A peso duke lë pagate voj, a luj. No. Në këto moment, për Andi Lilën, nis një nga ditët më të vështira të jetës. Dita kur, nga një qast në tjetrin, aji, ish futbolisti shqiptar, imbiquajtur il lottatore, luftëtari, undje i mashtruar sy më sy nga një band maskarenç të Italisë e Jugut. No. Questo, jemi keshë këtu, thuj. Kemi kujtu se ju të paguni ne, ju të paguni ne këto, ju të rëzini, që... Por mashtruesit janë të pandalshëm. Ata vazhdojnë të shpjegojnë se është ai që duhet të derdhë shumë në llogarinë e tyre. Stiamo dando una grande possibilità. Quando ci siamo seduti, siamo rimasti che tu ci mandavi sul conto 12.000 euro. Scusa, questo non... Illegale dove? Non ho capito. Anche illegale, non ho capito. Në këtë pik, Lila bëhet i prerë. Nuk do të lejoj askënd t'i marr lekët e fituara me aq mund në vite. Jo, prendo da voj. Do i merr jo, do të thotë këto do paguani mua, jo unë tamam. Jo ti ata. Po jo, shoku ç'a thotë. Unë jo, unë s'do paguaj. Por të sprovuar nga viktima të këtij lloji, italianët nuk kanë as pak në plan të ndalojnë. Ata i nxjerrin kontratën e ish-kuqeziut për ta vënë me shpatulla për mur. Kapitë, ma ku çora sua firma? Jo, ti firma, si më jesh thojë, ç'a firma thoj? O shok. La firma dhe kontrata. Firma është ime, po e kam ditë që do paguash unë, jo kë, o shok. Ndoshta këtë keq kuptim mund të ta zgjidh miku vëlla jurist që ke Andi. Provo ta telefonosh pak. Ndoshta të tregon të vërtetën. Të kanë mashtruar. O vëlla, këto janë të rëzia vëlla. Këto thonë që do i paguaj me lekët tyne, jo këta nervë, do i paguaj me lekët tyne. E kupton ç'a bëhet? Jemi ke... Jemi... Thoj këto që ne do i paguim ty në leket, Allah. E kupton? Që kemi firmos kontrata i shpet që e doni këto. Si ka qene kontrat, të fut me? Po pra shu ka qene, po që të shi unë po i them që ne do e mernim. Thot ke firmos të thot e të paguim të leket. Thot ky. O po që a thure? Po hërë. Deri sa të vi Arbeni, duhen disa minuta dhe gjatë kësaj kohe, ndeshja Shqipëri-Itali vazhdon ende pa fitues. Ma tu që e firmato që tu pagare se soldi? Cioè... No, jo non pagare perché io non capito, io capito altro, se tu pagare me. Sì, io lo dico ieri, se posso, no, vendicivo, se posso pagare loro, mi 30, 50, capito? Ma per il bonus noi questo l'abbiamo no, capito, per il bonus, ma è stato il contratto è un'altra cosa. Non è questo, questo non è normale. Come non è normale? Noi facciamo centinaia di contratti così. Non ho capito, con questo non ho capito. Ma chi è che firmò sto contratto? Oh, ma mica solo questo, nel senso abbiamo due tranche, questa qua di adesso Ciao. È la tranche che deve verrà quella di 13.000 euro. Scusami. Vabbè, devo andare in tribunale, che devo fare? Devo andare a tribunale, che devo fare? Vado al tribunale. È normale. Firmato. Ndërsa italianët vazhdojnë të insistojnë,
Andi Lila, tashmë në vështirësi shumë herë më të mëdha se sa kur luante ndaj sulmuesve më të mirë të kontinentit, telefonon për herë të dytë mikun e tij, që vonon qëllimisht të vi. E, Oskar, nuk kam mundësi apo? Okej, këtë thotë dëshkoj gjyqë thotë. Pasi ka mbyllur telefonin, për t'i kujtuar se në çfarë problemi serios ka hyrë, mendojnë dy mashtruesit, të cilët tashmë nuk i lënë më radh njëri tjetrit për të folur. Ne siamo qui per poter andare avanti e ci dobbiamo anche muovere. Io posso stare a perdere tempo. Io già pagare per il film. Ma perché sei un personaggio? E certo, perché tu sei famoso in Italia. Sei un personaggio. In Italia non dico nessuno. Ascolta, tu sei stato in Italia, una logica che puoi capire, no? Sei stato in Italia, hai giocato in Italia. Duke u bezdisur nga kjo rezistencë pa kuptim, të mashtruesit ngrejnë tonet. Por këtë herë, Lila mbron po aq mirë sa dikur në fush, në vitet e tij të arta. Ora tu ti organizzi? Sì. Perché questo è scorretto, non è corretto. Da me da te? Da te, non da me. Da me. Io sono un professionista, vengo qui a casa tua, ti propongo di entrare nel cinema italiano, tu tutto sì, felice. Sì, tutti amori, io mi piace tutto. C'è stato un sbaglio tra voi. Ma uno sbaglio di cosa? Se lui ha detto sì, che bello, c'è che faccio carta, anche il giro di tutte le città albanesi per fare la pubblicità. Luca, e devo pagare io ad Andy? Sì, prego ragazzi. Luca. Stai dicendo come mai ieri. Questo non è corretto. Mai mulega non c'è più niente. Per me non è corretto. Fu. Sta dicendo che non è nato ancora quel persona di rubarlo lui. Ndeshja po luhet në mes fush. Dhe epërsia kalon sa nga ana e Lilës e sa nga ana e italianëve, të cilët sa herë që janë në vështirësi përmendin gjykatën si mundësinë e fundit për t'i zhvatur paratë viktimës së tyre. Ma non è normale se tu hai un dovresti, ti do del tu, dovresti avere una logica europea, italiana, quindi dovresti capire questa logica. Non la capisci, vai al tribunale. Aspetta, io non voglio parlare. Ka ardhur momenti i hyrjes në fush të mikut vëlla, jurist, i cili nga pamja nuk duket dha që shqetësuar se Andi po humbet një çantë me euro. Il contratto in albanese? No, che cosa gli hai detto tu ieri a lui? Non il contratto in albanese. Che cosa gli hai tradotto tu ieri ad Andi? Tashmë ndeshja duket se po luhet e gjitha në fushën e Andi Lilës. Me dy mashtruesit italian që po luajnë në sulm dhe me mikun e tij lojtar të blerë, goli në portën e yllit ton Kuqezi është fare pranë. Forse meglio lo fai tu perché lui non è bravo a fare traduttore. Innanzitutto, prima cosa, è arrivato senza salutare. Due. Esatto. Andiamo avanti. La terza. Andiamo avanti. Capisce benissimo l'italiano e lo capiva anche ieri. Oggi forse non capisce. Por kur pritej që italianët të bënin golin me vlerë 12.000 euro, Andi Lila, ish futbollisti i Kuqezi, protagonist i betejës epike të Beogradit, dhën lëvizjen e papritur që zuri në befasi ata dhe ne, që po ndiqnim nga distanca këtë ndeshje të luftuar deri në sekondat e fundit. Aspettiamo i soldi. Parliamo del contratto. Aspettiamo i soldi sul conto. Altrimenti ci sono delle penali che se non paghi entro tale data si paga di più. Ieri lui ha dimostrato di essere entusiasta di fare questo film. Mettiamo i legali, vanno avanti il tribunale e ogni sue cose. È la prima volta che ci troviamo in una cosa del genere. Questa è la prima volta. In un discorso così, sì, in Italia è impossibile una cosa del genere. Ok, io non voglio per questo film, non voglio magari. Tu il contratto va avanti. La carta canta. No, proprio. Don Vias Lega Jeffrey. Io me la. Cioè quando tu compri una casa, sì, prendi un accordo, firmi e poi devi pagare. Casa? Hai preso questa è casa? No, questa è la... non è casa, che cos'è? Questa ti fa comprare 10 case. Che cosa te? Manteniamo i limiti. Questa non fa niente, va giù. Che c'è? Fred. Uno scherzo. C'è nervoso. Rebro. Che Andi Lila è Beogradito. Se usiamo to. Giunta di Paxin mi riesce tutto a marciare. Po do ditë për Zotin, mos bëj këtë, më bësh mëkat.
Jemi mësu me qenë gentile, me qenë këshu, po me na vjatë legët gjemë, vlo. Neve na përqejo shumë se s'ka rritu njeri të fyë i gjerat dhe rritanit e kamerat e fsheta, këshu që ishte super. Mi që futu se, atë bolin e të do e kësha rafë. Do marrë shlek se ke dirt kafe. Kënga, duket se ato udhëtimet me pleq 40 euro çifti për mbalzim me autobus. I laçi detencionit i fusim ke bagazhin. O çu knaqem. Flor, sa bukur kërcen. Mos skandal nuk ka ku shkoj domethënë. Çimi mos skandal. Ishte super, super. Ne shpresojmë që humori i kësaj kamere të fshehtë ju ndihmoj ta mbyllni me buzëqeshje këtë fundjavë. Po, dhe duke ju uruar që të keni një fundjavë sa më të bukur dhe të qetë, nuk mund të rrim dot të dy pa e thënë që kujdes. Piranjat kafshar!